Prière de Volva, Pik Radio, Bekimi Us Apikom. Programmi Notas. Drejt për së drejti nga studion Prishtin. Emision kontaktiv dhe i drejt për drejt në valet e radio Bekimi Us A. Kontakti është i mundër në plus 3-8-3-4-4-8-8-8-6-9-8 në Viber. Adresa në Skype a radio Bekimi Us A. Moderator në studio Avni Lugici. E së bashku do t'jemi për 180 minuta nështë. Që nga kjo moment ju mirë presim drejt për së drejt. Të dashur, përshëndetje dëgjues të nderuar të Prière de Volva, Pik Radio, Bekimi Us Apikom. Përshëndetje të gjithë juve që në këto qaste jeni duke na dëgjuar drejt për së drejti në programin e natës on air. Ju përshëndesim duke ju dëshiruar edhe sonte një mbrëmje të mirë së bashku. Ne jemi në transmetim direkt deri në ora 00 pas mesnatë, do t'ju shëqëroj në mikrofon sonë të unat. Një lugeqin nga cili merë një përshëndetit më të sinqerta dhe shpresoj e besoj që edhe sonde do t'ja kaloj mirë së bashku me ju. Do të kaloj mirë së bashku me ju, shpresoj në diskutim të drejt për drejt të jeni edhe ju të pranishëm me mendimet tuaja për temën që sonte ne kemi zgjedhur për të biseduar. E sigurisht edhe sonte kemi një temë për cilën do flasim me ju, miq të dashur, një temë të cilën do ta diskutojmë, do ta shtjellojmë së bashku. Qërë të gjithë sigurisht kemi stil të veçantë, të ndryshëm nga të tjerët të veshjes, por në basë ndonjëherë marrim ndoshta paragjykim, ndoshta se di, kur veshët në mënyrë të ndryshme dikush diçka më veçantë se të tjerët, shihet me një sy ndryshe. Çfarë mendoni? Sigurisht kjo vlen për të dy gjinit, padyshim. Edhe është e vlefshme për mendimet e të dy palëve. Pra, çfarë mendoni për mënyrën e të veshurit, stilin e veshjes që praktikojnë të tjerët, sa ju e i parashikoni, sa mendoni që njerëzve ose njerëzit kanë drejt të në cilën mënyrë ose në çfarë aspektit të bëjnë veshën në stilin e tyre, në stilin e tij ose të saj. Shpeshherë dikush mund veshët më ekstravagant, më, po themi, sidomos te femrat mund të jetë më veshje ekstravagante që mund të nënkuptohet më hapur, më shkurt, më gjëra të tilla. Por dikush e shef me një sy ndryshe, thotë, "Au, çka ho ka vesh kjo kështu? Pse kjo kështu veshet? Andej këndej." Ju parazgjikoni të tillët apo mendoni që gjithë secili e ka mënyrën e vesh e vet të stilit të veshës? Dikush tjetër mund të jetë, për shembull, shumë është bëu parazgjikim në kohën e vitet e fundit në përgjithësi për femrat që veshin ose vnojnë mbulesën. Është edhe një parazgjikim në stil të veshjes. Ato e kanë arsyet e tyre që vishen në atë mënyrë. Ju personalisht i parazgjikoni qoftë ato të tjera që veshin në një mënyrë më ekstravagante. Çfarë mendoni, a duhet thjesht i parazgjikojmë të tjerët në mënyrën dhe në stilin e tyre të veshjes apo gjithë cili ka atë mënyrë dhe atë stil për vetë vetën e ti ose të saj dhe nuk ja vlen të meremi me mënyrën se si është vishur filanës e fisteku. Kjo është tema që sonde diskutoj me ju. Kjo program transmitohet në radio Bekimi USA, webfaqja ku mund të na dëgjoni. Nikosisht mund të na ndiqni edhe live stream në Facebook, është programi i natës, faqja zyrtare ku transmetohet programi, pastaj
sinjali kalon edhe tek gjitha profilet tona personale, njëkohësisht edhe në profilin zyrtar të radios Radio Bekimi. Është faqja ku mund të përcjellni, janë këto faqet pra ku mund të përcjellni këtë program të sëndëm. Inkuadrimi është i mundur në plus 3-8-3-4-4-8-8-8-6-9-8 në Viber, ndërsa adresa e Skype-it është Radio Bekimi USA, adresa ku ju mund të bëni pjesë e inkuadrimit nëpërmes Skype-it me thirrje. Dhe më dhënë, komunikimi është me zë, edhe vazhdojnë kështu deri në ora 00 pas mesnate. Ne pa umbur kohë, me një herë do të marrim në inkuadrim telefonatën e parë për sonte, pas taj, se jo, do të themi edhe herpasire me muzikë, me këngët të cilat do të mund t'i kërkoni dhe një kohë si shpërshëndetit që dëshironi t'i bëni. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët, telefonata e parë në përmes Viber. Wow! Wow! Kujie, bre? Kujie, vabdi! Shabonë, mërë? Kujie, vabdi, o vlo! Vlo, i doshtën, muslimon! Po si jes? Po si t'ka vlo, i t'i vabdi! Vlo, i kujie, bre, trimi? Se t'ke që si jeni mirë. Mirë, mi lalkë. Qa keni bërë? Me, plus asaj me o, e, më rezëtni. Mi është nësh? Shako, shasko? E, po qa me pasur mërë dhe o që shu. Po, në atë e di që të shojnë, po kësë dritë kishë pastan, gjë është fishta. Po, dhe në infrashur hajdari. A një kundi këpër e lëmdo, këse di. Më s'ka thonë me edhe, se vaj e kosa në shumë. E, që në gjithë. Po si po kaloni? Mirë, mirë, nuk është kesh. Ku je marti që 200 vjetë je hup? Valoj, 202, mas mi hup 2 vjetë. Se 2 vjetë mloja janë. Valoj, po 2 vjetë mloja janë, shumë se pak. Me shnetën, mirë po mdo kësh? Mirë, mirë, po falzot dhe i sot mirë, jo keqë. Je në dhejan, në diaspora, ka na kemi të? Në diaspora, për moment, në diaspora në gjindem. Aha, super. E, dhe kështu duke që... punuar, duke gjallëruar, e kështu, duke mbledhur parar. O të gjitha. Bravo, bravo, që. O të gjitha, po ku ta kemi një ditë pëshimur. Po e gjeni, o që në gjeni, gjeni. Ja, bëj sërës pëshim vjetor, edhe delin Google aty. Ma për te erorit me t'kuqar ato. E, dënjoja. Ave, va. Qa t'i bëjmë kështë? Po t'kemi nga ju, qa s'kemi nga ju, a. Komën si me më thirë, kur te po, që, jamër me thirë, na po që s'kemi të. Po qatë punë e kemi dhërëti. Jamë në thirë, jamë thirë. Po që njëra, po, kërësoja mojë në kuadru. Qaq. Vëllaj, trimi kur gjohi, që? Qështu të punu ka pak, të nejtë ma shumë, heq, dy e lak i rejtë. A të asha të punu atë të nejtë? Po pak po punoj me ma shumë, po rime, qështu. Në jam shumë tjera për flenë. Pak ata, ma shumë ata se na, shumë dhe ja. Pak ata, pak na, ma shumë ata se na, qërë të dishtë. E, geno, që ashtë. Geno, që geno, e, o, ish bindoj që kartofën mu ke bo, aj, aj. E, marrove katonorë që në këtu, a, fi. U, katonorë, ka shku moti, o të djelë, po të ashtë njëri, po në kadruot me gjithë, me jetën e këtu, o të djelë. Le, mos më dërzo. Jo, absolutisht jo, nuk dërzomi, po komunikimi, kur po është, ish peshta, po dëmë edhe të nana. Gjithmonë, po delë fjalla, edhe mes me dashtë, me qitë, delë fjalla, ashtu se ashtu. Po, dhe po. Po nëse unë kërkoj thalje për këtë lidhje, veç dishysh më çudi dhe se jo për diçka. Jo, ata pak na mos të ata se. Pa dashje. A po? Pak ata dashje për pres. E di shtu valla. A e tha që tondu? Pak ata pak na mos të ata se. Ne, oh. Pak ata pak na mos të ata se, na, haj bob. Aj mod, ja, saj mod që i... A që të shkeme të, mi lalke. A për zotë një mod, jetë, të masha të ligër. E të vdicja. Oj, oj, oj.
Udil për jashtë. Nuk mundi me bo ajgore këtë. Udil për jashtë. Nuk mundi me bo ajgore këtë. Mare djallë. Kjo është farë politikoni, apo? Nuk e di gja unë, e zdi gja për fatin e ti. Ladrovësi, ladrovësi, kjo jam, në do kësi zërë ti, nëse di. Dhe është qudil për jashtë. Nuk mundi me bo ajgore këtë. E, po diskutojmë sonde për stilin e veshës, tema. Stili veshës? Aha. A i shef njerëzit nga mënyra të veshurit, nga stili që e praktikojnë e përdorin në veshën e ti, ose të saj në veshën e tyre në përgjithësi? Apo, sështë që jep shumë rëndësi që ka vesh tjetëri me rëndësi? Në dhe të tem drejten. Hmm. Sa i përket tjetës që jetoj këtu. Mhm. Uh-huh. Absolutisht jo. Ja. Aha. Nuk të këshyrë kërkur se shëf ki vesh. Aha. Apo qësh ki donë në rrug. Në vetëm të këshyrë qëfar karakteri e qëfar personi. Për tjetër sa nuk i intereson kërkut asë një sa. Edhe ti ke fillu me u bon stilin e tyne, dhe më thonë një farë mënyre me... Për një ku jeton edhe më sonë. Aha. Po, mirë. Ta më drejtën, unë jam këj kështu. Aha. Në gjithë se nuk jam sefta, unë vetëm këtu pëse përjetoj, ku më jetu edhe në... Republikë. Tupi Sinjoli, qëni? Gjere, Nacho? Së pëtë dëgjaj? Një dy, një dy? No. Nuk pëtë dëgjojmë, ajtë riprovojmë sërish të komunikojmë? Dhe ndërpresim këtë komunikim me shpresë do të ri kyqet sërish ose të marim na në lidhje do shta pej neve shkon sinjale më pastër më bukur më pagabime e të jo që kem najfar jeti matë mirë se në Gjermani po qysh po duket po apo jo po jo jo po jo po po jo nuk ka rjetë kë nuk ka rjetë njërë atër kemi pas një shkëputje me trimin, kushtrimin cilin e përshëndesim dhe e presim të riprovoj sërish të i inkuadruat. Vazhdojmë programin, vazhdojmë të ju mirë presim, vazhdojmë të inkuadrojmë të mori mëndja. Më mori mëndja. Të mërë ty, të mërë. Të mërë që kemë të. Edhe, isha të thonë njërës tjerë, për shambull, mënyrën e të vesh në stilin e gjanat e tila, i kanë si pas dëshirës tyne. Si pas dëshirës vetë. Asë njerë isë muna një përzi, se cili e ka stilin e vetë, mundet me veshë që ka do, është i lirë. Sot për sot, sepse kuptohet prejnët tonë, gjyshit tonë në majerët, ku më parë s'kanë veshë ashtu, s'kanë gozu. Po, në pas të regjive që më kanë tregu, sepse në jo që i di që i kanë parë. Exakt. A ka në i loj veshje që të pengon ty për shembol me e pa? Te meshku i qofte e femrat, a ka në i mënyrë, në i stil, në i veshje që kishtë thonë, që si shkon me veshë këto, këtë mënyrë? Këto e kemi vetëm na shqiptarë, me të vërtet. Unë e kam një kritik prej shumë njerëzve që, ej, pse pe veshë shqetsane, apëton, strinë mirë, përvu që stili, vishur pak me pantolla, me arca që dhejna, me shkyme, me gjana, me kësi sana. Ndroje pak stilin, djalleri, sana, bla bla bla, që shtojmë da. Po unë prap temën e këshyri, unë vishna ashtu si që unë e shohëm, me sytë e mi vetëm. Po, që është një e shohëm. Jo që më shohën tjerët. Mo shka më belqenë unë e veshë, jo shka thënë tjerët. Kuptaj. Pavarësisht, ndoshta dhe pse në ashtu akam gabim. Ndo është edhe e kam gabim, se mund të ndryshoj stilin, se jo. Po kur e shof unë e vetën të me që jam okej, pëse me ndryshu. Shfarë që. Amo ka në e rrasë që shof, shumicën i shof këtu odin edhe pantolat e likat shumë, të jemi ndejnë... Po, pedim ku. Po. Edhe kështu që... Po apeta prapë, se prapë, tam po shumë mi intereson, kjo ka jetën e vetë, në kom temë, kështu që. Te gjinia femrore, për shembull te femrat, a ka në mënyrë, në stili veshjes që të kishme të pengu, për shembull dikush veshët shumë shkurt, shumë hapun, qelun për para,
ose e kundërt të asaj i tjera që janë për shembull mëmbulesa ato për shkak të predikimit fetar sigurisht rrin mëmbulesën e tyre. A din po i marr dy ekstremet e veshjes, domethënë shumë e çelën edhe shumë e mbyllën. Po për sa i përket për krahasim. Po nga mbyllja. Ajo i ka ju ka drejtuar një drejtimi të kuptohet fesë islame. Që është a ke fjalën për shami? Po. Ajo ka drejtuar një drejtimi, domethënë se ajo ka gjithmonë çat veshje. Me ato ti dash full, dash çka dush, përgjigjesh çu dush, po nuk mundesh më amush mendje ti që me rikthy me dal me një veshje kret të ndryshme. Nga ajo. Absolutisht jo. Ajo u betu për shatë rrugë, për shatë veshje dhe kështu që sune asin. Në bërë sa këto tjera, kështu që vishën pak ma elegante, pak ma hapura. Nuk e di. A të bengon njëra nga këto dy? Jo, absolutisht së më përmojnë. Nuk kam se më përgu. Okej. Kemi si cili motra, kemi si cili... Po, familjar. Djem të qiketa gjëze, qëto gjënë, kemi familjar. Kështu që çka folmi veç po na bjen kokë veç mlav veç kur çfarë të thënë fal pak më shaka po kështu që un për vete nuk e kam të arsyeshme që me diskutoj për gjë. Okej. Po veç thjesht desha të ngadrona pak super jo për një gjë tjetër thjesht kam kohë që s'jam ngadru. Po. Edhe me Juve, se me Klodin e përshëndes, isha një natë emision. Thjesht vetëm një përshëndetje bëra, kështu që edhe pun respekt, që ju njohë, do më dhe që respektin që ju më një bërë, kështu që i bo një gjithë, po unë kam bërë pak për respekt ma të veçantë do shta. Pa tjetër, sigurisht, shumë faleminderit edhe më vjen mirë që u dëgjumë sonte. Do më shpresoj se do të dëgjojmë edhe në programe tjera kur të jesh i lirë. Me siguri pse jo, por me të vërtetë me punë jam shumë i zënë, kështu që nuk po kam kohë edhe fort. Kuptoj. Ti hap rëndësi kësaj. Ka çështje. Po. Kësaj çështje jo, sepse jo, se kjo është një argëtim. Po. Edhe po duhet më kushtu pak kohës. Normal. Jo puna, jo familja, jo ande, jo kënde. Normal, kuptohet. Kuptosh. Mirë Trimi, a e dëgjojmë një këngë bashkë, përshëndesim një këngë nëse s'kemi edhe diçka më shumë rreth temës? Jo, absolutisht s'kam diçka të shtoj më shumë. Veç se është e drejta e çdo njeriu si të vishet, s'mund ta gjykojmë absolutisht me kurrë çfarë parajgjykimi. Edhe unë veç ju përshëndes të gjithë ata që më dëgjojnë, ata që më njohin. Në veçantë kuptohet ju përshëndes juve. Faleminderit. Edhe vërtet ka kohë që si jemi taku edhe s'kemi bashkëbisedu. Po. Kështu që një nënbrëmje të bukur, natën e mire. Faleminderit. Punë bar. Faleminderit shumë. Një këngë do? Këngën. Pju. Pju, se kemi do. Gjere një. Sa i malë që jo që shkeme të mi lalke. O sa i malë, asa bukur e të asa bukur. Shko, ndë gjo një kën nga Sabri më të rejen. Aha, okej. Po. Po nëse është e mundur. Është e mundur, po do tjetë dikur më vonë për shkakt arsyeve të live streamit në Facebook. Na e qëtë jashtë. Sëpse kën të rejen Sabri dhe dyso këtyre tjere jenë të mbrojtura, edhe për atë arsye. Po, gjithsesi do të jetë dikur pak më vonë. Në rregull. Faleminderit shumë. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë, mirë dëgjofshi, mirë pafshim. A dhe shnet që lëshni çfarë? Të parë tung. Ishim me Trimin, e përshëndesim dhe e falenderojmë shumë për inkuadrimin e ti në programi, dhe shirojmë argëtime, disponim të mirë, e mirë presim edhe në programet të tjera. Ndërkohë në Skype kemi tjetër në telefonat. Mirë se erdhët, përshëndetje. Mirë se u gjeta, përshëndetje. Oha, ku i e ben? Valla që të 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 nguta. Ku që ato që të ndërgjë e në interesom të, a? Ta man, po, ta sqegoj ndërkohë, në prit pak. Përshëndetje, Ganimet, e mirë se erdhët. Kështë ke qaj, bre? Hajtaj, s'ko lidhë, e folëm në taja përparsina, e se o djali mirë.
Që shi ke veç kazalarnë, për du me di. Arben. Arbeni? Po, Arben, se njete, se nje. I kajtës? I ma të qonit. Ta shna pëtën edhe letën eftimin me ta pru. Si je gani mete? Hej, o kala ma që më pëm, me le e pëm prit me të keq? Si je me ja je mirë që është ku ko ma këmirë se që është do me të prit? Mirë jam kalamat, që ka bëvan kalamat, që shpë ka përten kalamat? Mirë pasha kalamosin, që e që shtu në parara. Te që po bëna që... Shumë jam dhe kalamot që se. Që po bëna, që po vynja, që ka të reja. Vo, vo, i që vesh po rrina, hongrëm silën, vesh po këshyri, di ka kam jamoj, s'po di kam jamoj. Po e sa si ngoj njerë që të dëqira, po da t'i lënë gjyëzë, që këmi me përshëndet, dhe da t'i ki dhe t'shkete një që të jeme, është e mërdetëm që, di ka dikë burit të një vjetë, ja kom lënë betën, jam shqiptar, kur t'i thonë betën e shqiptarit, kom e shku pik t'u i të nkonë, kom e shku, e se lë pashku. Bravo, të soft, që është të duho. Unë jam shumë, shumë mirë, jam shumë mirë, shumë e keqe, vanoj, të dyja t'i kam. Hantë mirën, di me datë mirën, hantë di me datë keqe, hantë mirën kejtë, të dyja t'i. Super, super, super. E, mirë, apo do me folë për tema, vesh po do me përshëndet? Po, a vëtë ti me i këti temë, se unë pas për temë, da me kemi të pojim, për temë me folë. Ma se ke për gutë. Ka shpejtë, heljëm jem për ti kalamat. Po te, a tha jam për gutë. Shko mikë mërë kalamat. A tha jam për gutë, po shkajta e shu që jam. Jo një herë, dhe shko të biti ti dëshira. Aha, e po mirë, që ashtu se s'kuptova. Mësë se ai pasuli, pasuli këtë që nishim të ne pasulin. E qëshim dhe spjetën, atë pasën e a i pasëli këtë. Ska, me ndonë për temën, cili është stili që ty të pëlqeni veshës? Apo veshën mirë njerëzit përgjësisht, apo veshën mirë? Da, onë përka dhejtë, nuk më interesën shka veshën, shka mafën, shka dojnë, mu më së të ngutën, për mu më të shkojnë, nërësë dhe i po të folë, për mu më të shkojnë, të lakë për mu, se të pjenë qivin, të lakë, Hes nuk të pengojnë. E dita në deti kur... A përnin, kur deti se më shku, për para se shku në deti në Kosovë që më konë heqë. Kër e marrë të në Ameri, ja kom njësë me shku në deti, edhe ata kër shkojnë deti, e marrë ato gatita të sportit, hajita të sportit. Supon Allah. Zoj, e gani metë në radio jena, veç të dim adin. Që adi pak ma më kujdes me fjallorin, po se... Këtë me s'pojnë dhe s'ka përru, po mirë, pak ma me shkollë kështu thuja, se ju bashkë që ashtu direkt shkollup. Super, po te meshkujt, apo veshën moshkujt mirë, apo po veshën ngosht, apo veshën gjën, apo veshën... Unë i kam të vëllëshëm dhejtë, për ka dhejtë ata gjën, që vishim me ta patolasi me ljuga që shionë. Shëtën dhe së përdi me thonë shëbë e zote e beku. Shëtë dhe në dëmë të me pantala me ljuga? Pa ljuga? Dhe të ngushta që janë, shëtë dhe të me pantala me ljuga? Korgjë, farmerë ka të ngushta. O, skiniti, skiniti që vishën atë të filosofi. Slem fit, po, tamën. Tamën. Dhe më dhe në ty së pëlqenë ashtë të ngusht, duhet me konë gjënë pak. Ja, ma mirë gjënë të ngusht, ka? Po, zote, shumë. E ato femrat që po mlohën, moshkë që po veshën pantollat shkurte, femrat tjera që po veshën, po te kryvre, ganimete, ka dole. Ato femrat që mlohën, unë i kam lakmi edhe i kohë nërëm, jem kom përnu me një shkollë të në Las Vegas, kom përnu të mësliman, unë jem mlohën një 7 mujë, kom shku me shami, pas mi jam me s'keshin qëtë mamë, i këtë të pëtëmi dhe i kështë, kër shkesha të të, kër isha të shkolla me shashami. Që kjo është që të në kërë që të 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 gutët dy orë, me shku në aftëpës 3 orë, 4 orë, që në aftëpës, ja këmë arrojë për kërë shkova, o, ku kërë që më, o, sa shamë më marë një që, e o, nuaj, më në gjesë ashtë që ti, betë këmë ardo në jam, kërë janë i të tha, ja, i Kosova nuk keni muslima, sa se zishka jemë, që muslimoni i kajti e këto i kajti e mas të shku e kom lëm punën, mas të shku kur, asë gjami kom shku gjami prem të për ti nërvozit për tina, unë ka nërvozit kur mas të shku që 2 vjetë a 3, që 3 vjetë. Ata i ropë ka thonjë si sina musliman se na nuk e mlojnë aftyren.
Se Zoti na pro pas ka thonë na do mi më mlu. Për që ato. E juve ju pengon aja që shveshet që ashtu, së pëlqen ashtu? Ha? Të më thonë nuk të pëlqen ashtu më. Zotit nuk janin shka vjesha, shka qysh lysha, qysh kështu, Zotit donë se qysh e ki shpirtin e qysh e ki zemrë, jo, shka vjeshe, shka të pëlqen ty e mu vjeshe qysh e qashtu. Mirë, apo na... Zotit tja interesant ato. Apo na i tregon emrin se s'po di me kom pëfolio, ne? Shkjeni për të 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 Ja nisëm me prejtë. E duhet me kojani, që ka e me ma modhë, ja. Ani, hajde e duhet. Që darita ma modhë, që e dushëm, që më ka këshirë shumë, ala, kur hokër së një dërë të në. Mirë, mirë shumë. Okej, okay, Ganimete, kjo është për temën, nëse do një përshëndetje, dëgjojmë edhe një këngë për qeftonin, pse e këtu jemi? Ja, onë e përshëndetje, ti kalamash përshëndetje shumë, shumë kalamash, në të këtë që nërvës, sa, da, A me sa pjallnu me grujën, ku kom vjen kjerë. Qa zbova kia, qa zbova kia. E përshëndet i gluarin, matë mirë, bukullarëshen, ata kam gjoqë, ata kam dhëna, e përdi dhëna me ta. E përshëndet i matë mirin, majë mirin, buat, që janë që në buat, dhe kema thonë i lovin tem që dua shumë, ydhë dhe kena, ydhë, vëshë kështë na i ka i nëllëti, i ka të shpia. Përshëndeti me familjen e vetë, e përshëndeti motrën Gjilje, që e kam motrë për qefi, e kam perfekt motrë, kjo është motrë për qefi, e përshëndeti pranverën, rësmijen, ljumnijen, e përshëndeti diqika të mija, dhigjen të me, rejen tem, njipin tem që i dua shumë, dy motrë të mija, lavin tem, kunët të tem, mesën tem, njipin tem, Edhe e përshëndet ato, Albonin e përshëndetit, që milin, edhe kështetim të kajti përshëndet për ose zhë. Bukur, cilën kongë për dënë? A kongë kërse kongë gua, a kongë një që kongë kërse kongë gua, asë një janë një kongë, përshë një që të rajnë. Qa me bonë e që s'porrejnë me ngu, a du krejtë shonë. Po, cilën kongë? Kongë gjendë! Unë gjerë dhe ti traktor, kush është kja kongë, kush është nuk e di. Okej, okay, do t'a gjejmë me këtë titull, këtë kongë dhe do t'a transmitojmë. Falemderi shumë që ke thirë të përshëndet se e kalofë sa ma mirë. Ha, një orë, natën e mirë, se në më bërë një krejtë. Natën e mirë, mirë dhe gjofë shimë. A, tëmë tëmë. Beni, aje, kësajde. Po gjithë të si Na falë po Ganimetja Kërpër olja që ndërhy në mirë po Jo, ti nuk ndërhy në Në fakt po në regulli Ede si më dok Më dok do më thonë Kora jo ato gjonat që te Do më thonë ilë shonë Ski vaj, ta më në Kora jo që u deljashtë Shonë dhe tjera lonë që Ti bërë, jo, edhe nuk e dita që është do të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë të përpojnë. Na e hapëm Viberin, po dhe më dona nuk ndoshtë asë nga dëgjej për moment që ishëm duke bisedu bashkë edhe hyni bam në muhabet, kështë që u deshtë. Jo. E di që ti e në radio dhe i kupton këtë rëmë. Jo, nuk o dërgë e gjithë të si kërpër folja që ndërhyna dhe më dhonë sinqeresht. Mirështë. Më dokë si kërë ato... Ato efekte që ti i transmiton prapa vi dhe më dhonë thjeshtë për atrakcion ose për me dhonë një... Në kohjet mirë emisionit apo me bo diqka ma interesante kështu që më do sikur ato efektet edhe do më thënë moment reaguva po nuk e dita që o dëgju se sinqeresht no, ka problem edhe Okej, kështu, isha duhet thonë, lidhjen, gjitha ta tjerë që s'po mujnë me zonë lidhjen, duhet me provu. Kur të është lidhja e lirë, e zonë lidhjen. Kur të është lidhja e në zonë, normal që nuk mujnë me zonë lidhjen, se nuk mund mish për thuj Viberi tona koblat e mundshme, po një thiri e pranën Viberi, një tjetër e pranën Skype, ma shumë nuk pranën. A po kupton, një ka një, presin, se vak nuk kanë me prashit, s'kanë me prashit, kështu që këtu jeni. Shiu, s'pej lopë, jo, në shpej, jo, të ne, qështu që. Bene, pësonte, dhja o përshëndetëm, asë o përshëndetëm, për që është kaluve, që përshëndetëm mirë, këmë kaluve, për gjithësi mirë,
Si gjithmonë, unë gjithmonë kaloj mirë, po hëndek ju që më temë se na i dhe në vëna ka tjerë ka në qëtë të pritë atë. Ja, mos ka lidhe, a që emisioni dhe në 12 në presin, që ajna me bot është. Uhu, pas ka, ka, jo më rajt e bojmë lafësin. Për... Ti që ka të vë sëtë? Mirë, mirë, nuk është kesh... Mirë, sot që aty të nditën e lume, po thuj se... Në shpe pak, qytet, ma shumë shpe... Nuk ka kesh, mirë është. Qaja në rëndësi. A, pa tjetër. Kështu, për veshje sonte, për stil të veshjes, edhe atë pengën mënyra veshjes të të tjerve kur i shef, që ofë qytet, që ofë të ndej, që ofë të ndej. Pa, e dhe, gjithë se se cilje ka, dhe më thonë, atë shije në vetë, qysh veshjet edhe, pa marë parasysh nëse one, për shamull, si është nuk unë pelqen, apo diçka, shije e një personit, qëto që nëse unë e kritikoj ose i thamë diqka gjithë se që mundet më më thonë e diqa mundet me këqyrë punën tome se dhe ti bëllë falidhje kërë ke vesh. Po, mundet. Po, dhe me thonë, veshja nuk është se e, dhe me thonë e paracet një, një karakter një personi ose një diqa. Mundet me paracit për shambull një profesion ose një diqka që e ka një person. Mm-hmm. Po nuk mundet se për shambull kryeministri e ke po, dhe më thamë, nuk mundet me shku në parlament për zonë me, me trenirka, ose me shku me farmerka dhe me një majit ose diçka, dhe më thamë, gjithë të se, aje ko atë veshën që identifikohet edhe e tregon personalitetin e ti, që është një figurë publike. Po gjithë të se, dhe më thamë, no, qatë, qa është është, hajtë një më stani. Qo dhe lë bëjashtë, nuk më një me bojë. Edhe gjithë se si, dhe më thanë, ju gjithmonë e ke vrejt që edhe figurat më të lartë, dhe më thanë që janë kryeministri, kryetari, shumë tjerë, nuk veshën gjithmonë, dhe më thanë, në atë veshën kap ose komplet që shë janë, dhe më thanë, bantollë, sejter, misha, sene. Po, ndodhë që veshët, do më thënë edhe me një veshët thjeshtë, kështu që nuk është të fanë gjithmonë me paragjiku njerë, unë po njësë nga prej vetës tash nëse dikush thjeshtë në alet edhe më qyrë në bozë veshët, dhe s'ko me thënë ku kërko ka katastrofë. A përdinë, se thjeshtë kam një shije që veshë në sama thjeshtë edhe veshët diçka që ka unë një në arahat. Nuk e kam dërë në për shambull kush që ka thëta, ko ka veshë palidhe o ko ka veshë në shto gja, në anë e o këne, do më thonë tjeshtë e kam atë shien dhe edhe veshë në me atë shien qysh une një nara me ato tesha qysh une një nara ato se me atë gardarub që une një nara hatë edhe gjithës për diri sa unë veshë në do më thonë si pas mënyrës tem edhe qysh une një nara hatë pse me para gjyku dikën tjetër për shambull pse o veshë kështë ose pse gjithës se ti le po shien e vetë dhe asë njerë veshë janë nuk e paracet karakterin e njeriut për shambull më nëllë me të këqyrë ty se avë një lugi që mundet me thonë njeri me të sërrijet heqa, po din. Po thjesht dhe me thonë më varet karakterin njerit personaliteti njerit, jo veshja. Qysh du shë veshu për shambull veshu nashta nori krejt komplet veshu që besojmë nuk ka vleft matë lartë, dhe më thënë veshë komplet nari, gjithë se si nësa shpirt nishtë nuk, dhe më thënë thjesht në brendësi tonë nuk je i pastër dhe nuk je i mirë, ka personalitet jo të atëhere veshja nuk mundet me të botë të njëri, qysh dushë veshën. Edhe ndodhë për shambull dikushtet, ku qysh ko ka veshë qëfar ka të nari, ose shto ose ashtu, do më thamë paragjykimet të lejlëshme. Gjithë se asë njëherë nuk paragjykohet njëri në veshje, po vlerësohet ose paragjykohet në bazë personalitetit, karakterit që po. Veshje është thjesht punë qefe dhe punë qysh njëri njëtëra. Dikush për shumëll nështë atjesht i kod që veshat ku jenë matë shtrajtat. Dikush thjesht një arablin për zonin një majic ose një mish ose një diçka, po një jetë rahat në to. Më thënë, asë, sot du shkobletin, miliona shkobletin i tesh, gjithë se si ku më mbo për shtypje karakteri jo t'ju dhe veshja jute. Të kuptej. Te
Gjinia femrore zakonisht paraqykimet janë ose është vesh shkurt, edhe me njerët e din javënojnë emrin, ose të kundërtën qërekja e mlunja. Apo din, dy paraqykime ekzistojnë. Se ato që janë veshën normale, po mendoj asas s'është ta din, okay, mund me këshyrë për shembull për mënyrë të veshjes, për stil interesant, po nuk e këshyrë për me paraqyku. Apo kupton? Jo, absolut thjesht për shembull, nëse e shoh pezon një thamër që është vesh pezon me një mini fond ose një majic shumë të ngushtë. Ose më thua, nuk është e thonë për shembull ta jap një paraqykim për ato, nëse thjesht ajo njihet rehat ose thjesht asoj shkon ajo pomje, gjithsesi e ka zgjedhë për qefin e vetë dhe gjithsesi natë veshje njihet rehat. Okay. Edhe nuk është, për shembull nuk e shoh si të arsyeshme me paraqyku ku qa pas ka veshë, qështë ka veshë, ngushtë o gjanë o shkortë o gato, është thjesht qefi soj edhe ashtu të bije të rehat. Kështu që është paraqykimi kot nëse unë thamë, ose nëse se cili prej neve thëmë u që shko ka vesh shkort, ose që kje kështu, ose që ashtu. Dhe më thonë, se cili e ka atë stilin e vetë veshës. E gjithë sëse, mas e cike edhe këto me mbulis. Gjithë sëse, dhe më thonë, nëse thjesht ashtu një e rehat, edhe ajo i duket me drejt, gjithsesi është thjesht dëshire soj, është për zgjedhje soj, që aso në astjas, kurse se as një njeri nuk mundet mja imponu, që pse ke vnu këto së heqe, edhe dil kështo vesh ose kështo ose kështo. Thjesht është diçka që ato një rahat, ato e ka gjithë vetën edhe gjithsesi, nuk bën me na pengu asnjë. Mu për veti personalisht nuk kum pengon, um duket një gjë e mirë atë gjithsesi ato që bojnë taman me nderë dhe me qysh me thonë me krenari, e u qështu që një po, mirë me krenari, gjithsesi ato që bojnë me nderë dhe me krenari gjithsesi mu bojnë për shtypje edhe absolut s'kam kunder kur që heq. Thjesht është për zgjedhje e soj edhe aq mbetet. Për vetë, për vetë, thjesht e bën për ato një jetë rahat, për ata e bën, ose ashtu një jetë rahat edhe ashtu bën. Nuk është e drejtë jemja me paraqyku pse ka vënë një shami ose pse vesh me nesh. Edhe gjithsesi tash ndoshta jo ndoshta po më me thon me plot kuptimin e fjalës që kompo shumë femra me mbulis që 1.700.000 herë duken ma bukur se sa do me thonë një femra me mbulis. Sinqerisht e thamë kështu me ju që përdu apo din thjesht mjë bo diçka mjë dhonë për parësi apo diçka se nuk do me thonë që një femra e mbulu në është ma ndershme se një femra do me thonë që veshët me veshje normali asësi nuk mundesh me bo atë paraqykim, apo kupton. Mirë po, thjesht nështa ai kufizimi fytyrës apo pomja e fytyrës duket ma e mirë me mbulis. Ajo do më thanë më ka bo për shtypje, po gjithë se cile e ka atë stilin e vetë, e ka atë qefin e vetë, edhe vishet ashtu të qysh i pëlqen edhe një jetë rehatë. S'kem drejt me paraqyku asë një. Po kuptoj. Mirë, Beni, unë të falemderoj për mendimin tim, falemderoj edhe për bashkëbisedimin e për inkuadrimin, nëse ti do një përshëndetje, e edhe një këngë, me kënaqësi do ta dëgjojmë e transmetojmë për ti. Falemderit shumë, këngë gjithë të se nuk po të kërkoj, pa tjetër cila do që të qëllon në rovë ato, me kënaqësi e dëgjojmë, se gjitha muzika, dhe më thonë, ose këngë të shqipe gjitha jenë të mira. Edhe nëse e lëshon me sharkia, kom e ngu përpos klasikës që se du heq, tjera do më dhënë qëfar do që lëshon me knatësien dhe gjaj. E me përshëndes ty edhe të falenroj shumë që ne mundësin të jenë bjesë e misionit e gjithë se
që janë argëtuar me tema të ndryshme, me emisione të ndryshme. Gjithashtu, gjithë stafin e Radio Bekim USA, duke fillon nga drejtori, kolegja jote Klodi, gjithë dhe gjithë të kse radio, gjithë miqtë e mi dhe shkurt shqip me thonë, ti që po më gënë, je i përshëndetër shumë. A, mas mirë ti. Bukur, faleminderit shumë që ke thirrë, përshëndes edhe një herë, edhe u dëgjofshim për të mirë, u pafshim për të mirë. Faleminderit shumë, punë balodhi, amin në shollove. Ciao, ciao. Tung, tung. Bene, nishim miqtë dashur në inkuadrim, e përshëndesim dhe falenderojmë për thirrjen, falenderojmë për inkuadrimin e tij në programin e shirojmë argëtimin e smanim të mirë. E mirëpresim edhe në programe të tjera. Do të vazhdojmë duke ju mirëpritur në inkuadrim. Do të marrim tjetrën telefonat, vjen në përmes Skype-it. Alo, përshëndetje, mirëserdhë. Alo, përshëndetje. Si, e, regulohu. Si jemi, Linda? Mirja. Që ashtu? Vishë më zja bësë si kur blesh. Wow, që një. Dhe aty, ja. Dhe aty, vishë se këna mërë gala. Ja, ala, ja. Na humbe me su bërë e gjallë ma që sa javë. E po të një. Këte i po të shovin, si po jo. Njërë si jemi të njërë ndonë në gjëra që si për të, që që një. Bishalla ju dishka e randë dhe kjeqe. Po mirë. Nuk është dishka, po mirë është nuk është. Nuk është për të thamë publikisht. Dhe me ta një martua, që u bo mirë. O, po, po, 10 fëmi, kam rëndit me njerë për një avë të tibora. Me të parë na? Uf, e qëllova me njerë. Dështë të tregoj edhe receptin. Ka, kapacitet. Jam si ty, one që ke kismet të martoheshe në radio. E, hëde? E, mo, kere. Si s'me martohë nu, se unë beta dhe martu. Po mirë datë. Në martoheshe 3 të ogjët, martohë në radio. Ta gjemë edhe ty një këtu këshu, sa problem. Aka. Dhe, donje, të gjusë, me shkuj bura, quna, qka jeni? Linda. Fëllë ma shumë. Linda është këtej. Fëllë ma shumë, s'kam interes. A, s'ka interes. S'ka interes, ja. Për të njësa hoqa së është kështë kërë gjë në gjatë në një. Aze, hoqën e thrasën, s'ka problem. Ta si e hoqën. Kërë dhe ndojën hoqa dhe dalë dhe tani dhe them, hajte, ku shë që pare. Oke, mirë, mirë. A ty vetëm avë një lëvi që... Me hoqë martohet në radio, shë la tapë, s'ka. Me hoqë të mirë, a. Dhe, dhe, e ma, e bom, fete kemi bom. Parajykimit e veshjet, Linda? Dizova pak këtu, se nuk isha të gjuar. Okay. Për me që më dha mundësia, se vetit kam qenë e zënë. Mendoj jam me punë, po kështu, familjare. Problem familjare, po mirë, kaloj mirë. Edhe veshjet. Veshjet një si u pëlqenë, vetë sulak më sërini. Po, po parajykoj njerëzit? Ajo, gjysë me zhveshë. Pa, ka që parajykojnë dhe ta talim për para pasyre dhe që ka njërë vetë, pas e parajykojnë të tjerët. Jo është e gjera me mirë që mund ta bësh dikush, se kush vishet në batë shefit vetë. Pa, me gjithatë, ta shti njerëzje, me her pasere flasim për tjertë. Më thonë, edhe ty ndoshtë atë ka ndodhë në tavolinë, me thonë, u që shko ka veshë kjo ose kjo. Adin, ndoshtë a jo direkt, a ti ose asaj, po. Gjithë të kush du ta shikoj kua është. Ashtu, është ta e fjalla, ku është, si është vendi, du ta bësh dhe ku vendi. Sigurisht, se në park nuk dilet me taka. Pa tjetër, në mes borës, kam shkund një herë i të kam tregu, vend malor, sportiv, gjithë mes veshje sportive, shqiptarja vesh takat, një plom dhe tani hecet ke pasu se të grukulkat. E pra, në më dhënë... Po, ka, ajo është vetëm... Njëri u femra ose mashkuj, pa ma parësysë të su një përgjyko vetëm femrat, po edhe meshkuj ka dhe meshkuj të tjilë që... Nuk stilohen mirë. Ups, probleme më rjetin. No. Kemi ta probleme me linjen. Me rjetin, me lindën.
u shkëput komplet. Mirë, do të rimirpresim sërish të riprovoj të inkuadruat. Ndërkone, po me njerë po vje. Ok, Linda? Po, më falë. Më falë ti, nuk e di që ndodhi. Jo, tek une, nuk e di që ndështarë që të marru në radio, telefon me njerë më vje, nuk e di pse. E, po, tashti nuk e banë zërin. A ndjel di kë, nuk e di pse. Nuk e banë zërin tim base e telefonit. Apo jo, telefoni e regulon zërin, shtu. Ashtë mësu me zërin tim ai telefon. Apo, pa, apo, moti. I ka kalu këto e se telefoni. Ti s'po i kalon se telefonit, që t'i bëjmë? O ta që hoqa më ngonë. Arnuft hoqa. Ku isha, tash dhe... Çdo kush ka dhe firma ka dhe meshku që e te projnë varet. Ajo është që të personi një ju, si mund të realizoj. Unë për vetën time, unë së mundem të shkoj dikundi ku është veshje normale dhe unë të shkoj me një plan minis dhe të ulem aty, ta një normal kuptoha se bje në sytet këtë gjithë. Të kuptoj. Po, ajo veshje mund vishet në mbrëmje, në një diskotek, ku shkon, ku janë të gjithë njësoj të paktën. Po. Apo pa marë pasysh të shkosh në një mbrëmje ku është klasike dhe ti vishesh të themi sportive. Me tuta. Në bjën dhe ajo, po. Në gjithdo kush du të atdije se ku është, ku po shkon. Mbarët edhe puna. Në shpi, sidomos kur je familjare, ti s'mund të vishesh aq hapur, aq qelur, se që të paktën kur të hullesh aty dhe të ndesh dorën tek gjoksi, mendoj ane. Ta, pa. Po tjetët, si kush du t'a di ata, mendoj se jemi të pjekur dhe unë për vetën times nuk mund të bje në sy që dikush të më thote, wow, që ka bo kja. Po, po kuptej. Te meshkujt, ka në i loj veshje që si kur t'je bezdia, po prap i qëndronë nësaj ku është si është vendi, nëse ju është përshtat vendit është në rejlë. Po pa tjetër atë një, se pashe dhe merë, ka meshkujt që... Në një dasë, mu kam parë mashkull në dasë, mi veshën me kostume elegante dhe tani atë këmishën të hapur ato toka dhe i në fund, ku to me i treguat pjesën e gjoksit që e kam e me... Malor. Malor, po. Oh. Edhe është e te, por ajo bje në sysit e këfemra që janë shumë me veshën shumë të qelura. Edhe ajo bje të këni mashkull, ashtu, e njëta. Okay. Mirë po, jo që mund të them është shumë pakica tek meshkujt, përse ma shumë mizisht tek femrat, femrat janë adhu cilët e te proj. Po. Mirë, shpesher janë parazhiku për shembol edhe tek femrat ose edhe tek meshkujt, pse jo, po tek femrat janë parazhiku ato që janë të mbuluara dhe tjetërën anë të meshkujt, ata mashkujt me pantola shkurte, që tentojnë të jenë në predikim fetar edhe në punën e vetë shumë në regull, a kuptan. Po dikush edhe i parazhikon, të tajbe, pse kjo kështu vesh, ose pse kjo më luë, që më shef këta, ajo është vetëm sekt. Po. Se një muslimani fejës, muslimani vërtet, a i nuk i ka të ndolla të shkurta. Pa to janë sekte të cilët këtë kone fundit kanë dalë shumë dhe normal, si qumë kam dëgjuar që paguen për atë veshje që e mbajnë dhe paguen për atë pjesën e tyret që a e kanë ato të ndaluar, të lejuar, ato e kanë, ajo është një sekt i tilë. E shë që mua nuk më bënë përshtypje, si do mos femrat shtjelura, oke, më bënë përshtypje se unë në punë aty ku jam, asë shumë nga këto se pjesa e këtyre të arabisë që vim nga të veshjet e zeza, vetëm sytë qelura. Koko, si ninja. Po, e mirë ato kur vin janë me ato, me sukritaset e vetë, si kam bodyguardet e vetë kur vin, se vin vetëm femra dhe ata dy meshkujt i presin që janë, që ju stojnë me ato. E normal pastaj kupton ruen se... Me heka të pjesa dhe me fol, edhi pjesa të goja kërë kanë të pulluar, dhe tani me fol që ta kuptojnë zë që po flasin, zë dhe atës guzojt të heqin, ajo është të pruar, për mendimin tim është të pruar, ndoshtë ato ati ku jetojnë është në përgjësi, ati është, po kur vinë këte jashtë është vërtit shumë të pruar, bje në shumë në sy, mi po që ti është normale, ka veshje vërtit që është një femër e mbulluar me ato shamine, ajo është vërtit lezeta shikosh. Po, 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 po
Që unë për vete nuk i preferoj këto, po ata që i mbajnë, mbajnë. Po, si paraqykon? Asë nuk i paraqykoj, si kush e ka bërë zgjedhjen e vetë, se ndoshta ku dihet unë kur të plake mundet... Na i plaku im dhe ma vëndoj atë. Dhe po të plakë, vëndoj këtë të koka, se turpësht. Turpësht me nxerë ftyrën ati. Da. A me vetë ndoshta jo? Po në basë dhe të mushën me një vetë, si dihet? Ja, nuk i dihet. E kisha këtë vitë shkoj menda isha për një jëtë qadë, pa ju i thua numre. Umre, po. Po, e doja të shkoja këtë vitë. Ti? Po, be, pse? Wow. Vesh pataka, do më thonë që t'jemi në regullat jesët. Po, valla, po e kisha shumë me qef, po ja që ndodhen gjëra që u shkëputën gjithë gjëra që ne i kishim plan. Asë njerë nuk duhet njëri të bëj plane para koha. Asë njerë s'kam bërë plane për të bërë gjëra të tila, po ja këtë vite bëra plan. Dhe nuk e di, u hapë që të ndhe që familje të uardhjës u habi, si ti që u habite ta që vëhë ti. Po, pra, lëqysh, linda. Po jo, mirë, në tjetër nënë prapë më erdhë mirë, adin, vëvë, nice. Se knaqë është super ndjenë, të pak të prej njerëzve që kanë qenë, thonë që është super ndjenë me vizituatve. Une, kemi pak mirë që unë në vit për vitit qoj njerëz atje. Po. Dhe kështë që këtë familjen që kisha këtë vit, vërdet kanë folë shumë fjallë të mira. Kishte vetë një familje që më ka treguar shumë gjëra, dhe nuk e di më i pja i qefi, dhe shumë. Se jo, nuk është do me thënë që unë edhe qëkoj atje dhe unë kur dhe të vitë të vajem ashtu me shami. Ta më vetëm ajo është për ta vizituar atë pjesën atje. Po. Me po ja, me gjitha të, kur shkon atje, mandej obligohesh që të shkosh edhe haji. Haji, hojonica, si bje. Hojonica, ja, vëzë, ja, kur të plake, ndë dhe hojonica. Ja, ba, do të plakesh. E, isha da. Mirë, Linda, mi thuaj avniut qarë ka nge do, kë e do përshëndes është e këshu? Përshëndes gjithë e gjusit që janë duke të gjuar, normal ti me që hapë, sa që hapë e lidhjem këtu je i përshëndetur. Falem derit, unë jam gjithmoni përshëndetur, po së më përmende, unë ndjej vetën të përshëndetur. Falem derit që kuptam. Ju lutem. Klodin Andes e ishte duke shkrytur tek Livescreen, e drejtorin po ashtu. Në gjithë të tjerë që më njojnë njo, më sarojmë këtë zonjë nga një mete, si bët, po. Oke. Dhe këngën. Dhe shojë pa jetë ka Flori. Pa jetë, Flori. Mirë. Dhe të jetë në radhë pas pak për ty, pa jetë, Flori. Faleminderit. Faleminderit ty. Një kalofë sa më bukur e duku kështu se u bë kohë që s'po të dëgjaj. Nuk u kam dëgjuar iq. E unë thashtë ka ngell hatri në mua, po e pashtë që të Klodi nuk të kam dëgju, këshu që thashtë lesa e paska. Ja, ja, unë asë njerë nuk mbaj hatër. E asë më fa. Ja, ja, unë mbaj hatër këshu, që s'ma kësi logën më të më mërë tash. Po mirë se buri është për 4 grau, ka dalë, unë thashtë i pritë. Për 4 grau, po gruja është për një mahal, po thunë. Unë e kam me 4, o gjanë. Po thunë ato që gruja është për një mahal. Po me qenë mahala pa shpija, dhe me thonë, këshu vish mahala. Stalem për në e sërti. Jas, dhenë, e si do mas ti. Jo, kënde jam, ishala bëjmë i mirë, është shua, dhe do të qaj, se vërtet asë nuk u kam të gjua, shpet e shpet kam hyrë, kështu vetëm pak me pa qatë teme, është diqka se... Me kaluaj monotonia, po asë në punë nuk kam qënë, mendoj që nesër të duka vane nga puna, po nuk i djetë, nështë adhe këtë javja. Oke. Shushet përshëndes, kalomi me të gjusit radhës, dhe... Përshëndirit. Kur të vje dhe njerë, thashe një e kipara, si shogjën aty para, pas e vjone. Pa, tjetër. Ajmë ro bashkë. Hajmë thuaj, kur e do që ta silë hoxën, edhe unë do ta silë, e edhe t'i këtu edhe, e me t'ju martojmë, bëje, që t'bëje. Po, nuk t'ash me ty. Po, unë... Se ti t'muri një, u martojmë një njëtike. Unë i marë dy, o gote, kush po t'pytë se. Unë di me i marë, a o marën mua me zërë, edhe unë t'ashti dy dhëtë me t'marë me zërë, këshu shkoj këtë punë. A, po, ti ke marë mësim, mësim shumë të mirë. Këto rebelet e Shqipëris të marën me kalashën dore, lindë. E, atje nga struga ju e një të buhë, ta këshu soft, krejt, atje në soft, këjti një
Në nga dalë, nga dalë, slow, këtë shkoni. E, ashtu kemi ne, këshu. Vetëm, ne jemi dikundi tjetër të këshin, apo ne isa. A, du se di, a du i ngridur të lartun. E, s'di që atë qovë. Rëbam, shumë qëmë. A, edhe shnet. Shumë qëmë. Tung, tung. Ishë me Lindën, e përshëndesim, e përëndrojmë shumë për inkuadrimin e saj në programit. Dëshirojmë martime disponim të mire, e, mirë presim në minuta në vazhdim. E, po më ne i mirë presim edhe në programet e tjera, jo në minuta në vazhdim, po në programet e tjera. Mirë mbrama, zoja shpise, a ke buk. A jetë më të një. Po, po, po të një, po të një. Ja, po, të është dështë po një veç pjej po kënën në beti. Jo, të është ake buk, ake jogurt. Ajde, delim, sa kusht është më shajti. A, po. Po, dhe dojë pitan ka 2 gra, normal që të qaj. Po, ka drejt një marë 2 gra. Po, 4, 4. Katla, katla. A, 4, ande. Katla, katla. Katla, katla. Do më thonë, unë e dytën e sigurova, ta është tretën po presë, kush të në marë dhe në konkurs, edhe se e tretë. O, më re një, për e një një herë. Më lidhë nga të një me roti. Se nuk del jogurt për krejtë. Ja dhja krytom gjithë një herë tani. O, zëtë në arruaj. Ta në satë jetë. Ata, ne e nga bëjrëm. E, zot, jam. Si e Linda e Amerikës? Qa, zot, me Linda, ako, mu pas ka lidhë më abet i krejt. Nëm, nëm, mirë. Nëm, nëm, mirë. Mullë, mullë, ka dole. Mullë, mullë, ka dole. A, bone? Jemi të bezifme. Pse? Qa ka ndodhë? Borë ka ra. Që borë? Dupa qëllësat e punës, më dashë më kryte masë. Që të masë? Eee, jogurti është të shnetëshëm të këthjellë memorion edhe të krejtë punë të anë i bënë në vijë. Eee, po e doktori më dollë së si të jelë. Jo, pra, për zata a e ki po që të ilaqë, është këtë, normal. Dhe ke ilaqë dhe ke me të knaqë, për që ishë dhe është ilaqë. Për këtë të natë mirë ati, këtë të natë vitaminat. Po, A, B, C, D, disponim e tjera, tjera. Hare, lumëturi, begati, qa po dihën dhe tjera ta njëzdi që shkojnë. Po dhe? Unë edhe i pa provum një jogurt kvalitetën. Jo që lo të jogurt atë lëtë. Po shka me të vota është i. Do prodhim e të lëtë. Kile bo reklama. Jo, jo. E, sonde po flasim për veshjet, për stilin e veshjes, për... mënyrën edhe ato që ka ishe tek të tjerët, a je tip që i parajykon stilin e veshës të tjerëve, apo se ke problem veshë i qka veshë i tjetëri? Jo, se kom problem veshë i qka veshë i është punë personit, shia personit, unë edhe së kom qef mu veshë qysh vishën, edhe një të mire kena këtë në Amerikë që qysh dush veshë, kujna se interesant. Qësë mire, kena anë Kosove kështë problem. Pse? A, Kosova e prishtu me danë. Ja, do është më kombinu këtë gjyra që shkojnë, ja më mozëleqë. Ko, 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 ko. A, këtu jo, këtu, marën me ndër me thonë dhe në brendë me me danë, qësë se kanë gojle. Jo, dhe se kanë. Ja, këtu, edhe unë përvet jam të që si para gjykojë, shumë interesonë, qëto kush. E ko për veti. Asë një me një vorë s'kena me hinën. Vorën e s'kena të dhe veti. Shqyqër që ka vorë s'o dush. Pa dush. Po, se me bu me hi ketë me ka i vorë. Në nëzinë të frima aty me një vorë tanëve. Zba. Si e ta një këjshit, po një gjenë. Ta thënë ziti në i këjshit aty. Hajtë shkej, ti vizitaj këta këjshit lakon. Po ma mirë, largë e ma largë. Po. Unë mbulesën e kom shumë qafë. Apo? Mbulesën, këmë thonë isha Allah nuk vdes pa mbulu. Jo shumë kolaj e ki, veç shka në blenë aty në i dyqan? Po, po për momentin ku punoj, jone nuk e kam terenin. A, po ty, po një au terenin aty në thënë. Pas problem. Thuj, I am Muslim sister, o ja, thuj.
Po, këto qërë, nuk paragjykojnë, këtu si ashtit, po, ta një ki problem të mrena, se këtu kolle i lëshka ma. Si diktojnë shka i, e ta një këshyrin, ka arë koha me këshyrin që tërsy se, ndash me dit, edhe këto edhe kanë edhe me deklarat, kur ta me shtetësin, që nuk ka drejtë kërkus me të paragjyku për fejen. E ki pytjen që, qëfar do feje që i kia është e drejtë e jotja. Po, që shka nërë kohat, tash, për momentin, në Amerikë, si do mos në Amerikë, është mirë murullt. Po. E që aty është problemi, se unë më letën e kam shumë qa. Edhe vi, për një farë veni që i thonë haqjit, a zare dhe aty ku jëmë rritë, ashtu më grejë dhe ajo... Në është ta. Që i kom qef, mbulesën e kom qef shumë. Super. Po, ishalla ta bje zoti me që i kënë qef, ishalla shumë shpejt. Të shojmë... Amin, ishalla. Të shojmë të mbuluar. Pse, po me dhejtë, dëgjojmë se me të ponë, nësë mëjnë me të ponë radio, po dëgjojmë që i e mbuluar e bukë. Po, jo, ta është, a kënë edhe me... Asë në... Me kamera? Në Skype. Mënë mu po me kamera. Po. A kjo... Pa, dhe da në gjekë, po. Po, dhe qështu bërë bëja sër veti. E, dhe, ja. Bukur... Po, të fatë shien e gëtë, po. Ka në farkua, ka orë që farë veshje, unë për vetin t'i përqet. Personalisht t'i përqet. Ta në jo pëndodhin. Pëndodhin se që shka në më pletë. Që është e lepshe gjallë. Që është e qënë? Po, dhe po. Bishti, anë i knej, që është të qënë? Shkruhet, anë i shkruhet, anë i shkruhet ato për para le dhe të qështë. Po, dhe, që kruhet, vizituhet. Që kruhet, kruje se të ka kopë zhuga, kur gjithës është aja? Kështë të që, për një vend, shumë palirje, si dhe mos në Kosovë kanë të kruhen. E kanë të pruhen me stil të veshje sa me që po lypin me u veshje? Po? Me stil të veshjes, tepër bashkë mu. Nuk po di. Me të armarë. Mhm. Edhe këse i e femen, me të armarë, mu uqin të avullin me ato. Mhm, okej. Se i dipon e ka, që dhe femen. Po kuptej. Po kuptej. Po, minë? Na për punë, në su veshje pak si ma qelë, në pranë në kërkosh në këto. E këto jo që ato se ka. Mu njerë më ka pasu ditë, se ma kujtove të më thonë të puna. Unë kam punu diku një dy vite, një vjetë e gjysë dy, diçka e tilë në televizion, si kamerman. Edhe tash t'i shkoj shumë në kuvend me e përsjel një takim kryetarit kuvendit, me Gjiruna dhe gazetarja keme mu. Edhe po afrom të dera, ajo kolege e më kënë Miniq. Dhe më Miniq është shumë i shkurt, kënë kogja ekstrem i shkurt. Edhe pja bon ajo, ajo sigurimit e dera jo, thak shusmën me Himrana. Thash, pse qysh, më të se disha për shka e ka fjale. Jo më rëthë shoqë, ta po këshirë dhe qërë farminishit shkurta, nuk lejo, ta këtu është ta veç deri dy gjesht mi gjoj. Po, thash, ue, thash, fa shteti, kokët mi thash, na, nuk pi pranë i kam në minis më rena, thash, që kjo më që diti. E vëzhin? Po, dhe, që diti, valoj, më rëzhë mirë një në nënë, se thash, atje, të liva politikoni, kam pare, ja mu shtrunin, fikur të shenë ministët. Qëre, bugjeti i Kosovës kë e ki, hajde shkumë. E po qëja, qëja e ki, qëta e unë, qëta e këm fjallën. A që në Kosovë shumë i këm pa që thoi, më ka ndohet familjës që e kanë qitë për punët përse sovesh, që të ishim plakë të alla franga. Sovesh mja qëllë sytë shefit. Ja, mja qëllë sytë shefit. Mja qëllë sytë dësh. Zhauje. E jo, ato këto zgudzan. Kësha të mirë se kanë që ato sene zgudzan. Se me një renë qesin për punës edhe të një histori për shfar arsye ke dalë për punës. Gjdo punë që të merë, aje këshu historinë tonë dhe për shfar arsye ke këshu që të rëmë punë. Edhe ka të mirë e kanë që ato zgudzojnë një përdojnë. Po, këptej. Po, te puna e... Po më lejtë e meshkujt, a ka një loj stili i meshkujve që ty të kishë me shku nerva dhe kështë thonë, na, spiren. Po më shkoj nerva që i veshin do në gjysë pantollët, asane, asane, që ju kur t'jenë pyron të ullë. Po më shkoj nerva. Okej. Që kur i... Si kulte.
si kule, po si jo mëre kule, po s'ko ku t'i shmiqin pandollë, që din, atëne, atëne. Aj, sit. Si më kom pa vise, heq. Qa është të qe? Po. E ka të më shkojnë shumë nerva, ku ku. Jetë të një dëraj. A ka ndodhë me i thonë, a i kujnë, qa e veshbe, kështë? Aso, jo, se ati, jo, se. Ja. Gullon, unë që ato të ashtë këtu zgullon, keqyshke, le e salamadin. Gullon mi thonë, a gjalli tem po, a i një dhe të ke mam, të ashtë ju në përdu pantolët pëllera. Ashtë ka dalë e bjesë se halo, s'kena më rritë pantolët pëllera. Ka dalë pasha nonën se halo nona kullët këtu. Ja, ja vesh ato si të ngushta, se këto dhe është problem që edhe mi vesh me shkojt shumë pantolët e ngushta, ju thonë pedera. Aha, u qiqë. Këtë dhëtë me pas pak kujdes, e se ke mam, po më ka thonë i gjallë, I am gay. Don't worry, mami, si e gay asje ku gjahet, shkon shkollë të një. Grajte, jogurti prodhim, sa dush, graj, basha mami në tuj. Kjo është Albanian jogurt. Kështë i Amerikës. Prodhim kualiti, nuk o këtu, a i gare. Ja, dhe ke mam, po të të ngejt, ashe di mami të gjithë përhet, të një jeni herë, ashe jena hina tona. Tam. Ti kep mami një parkule ma vonë. Të kem dhuj buk me ongër që fargej e shfar asë të dhuj ikë. Ja, për një me këto... Gej është lukës tuj. Këtë probleme kanë që me vonë mu vesh shumë më ushtë, ta? Me një rani tonë. Okej. Qa ditë kur, se di a i ke përsil në ndërsa të karo me i ponë për Facebook ose në lojme, që ishte parada e gejve në Kosovë këtu? Edhe në Kosovë? Po, dhe në Kosovë ka qenë. Në qeshtë aty të Skënderbeu, ju ndolë gejtë kam për ti. Gejtë mjetë, në atë mjetë e këna rovë demokracie. Nga ngotë, që shë vësillë këforja? Ptakon dy shokë me zvetë edhe thënë, një onë i thëtë tjetërit, apo vjenë në parada e gejve. Këj thëtë, jo mërë i këshfarë të gej. Hadë mërë thëtë, mësu bëpë e derë po ecë. Asë më në zumë pëtër. Ajo më nëke të nëse në paska marë vesh të jemë, që shka është të jemë, në të kanë jemë. Ja ba, e da, fore, këtë më punë këtë, storje. E që a ditë kërë u konë parada, për takserat, zotit, mu më qëllojnë do punë, bashkë që a ditë mi kry, qanina. Edhe, jë më dollë shumë herët, me menje mi kry punë, ma herët për mësë, Mos me orastis me ta, se onë shumë më shkoj njerë, onë zëtë më shërët kësha bo nëjfarë zëtë hajrë bëne. Ja kishë në gjithë me njënë. Po, jo, di që këmë do është me bo. Së plokë. Po, jo mirë më gëtove ti, po, di që këmë do është me bo. Me që ju ndollë, do më thonë kanë pas dollë edhe ministra, zavens ministra, organizata jo qeveritare, anekni. Këmë do është me marë kamerën, edhe një artist, aktore ose aktore, edhe me shku për shembull qytetin e funksionerëve të nalt, mi prek mbrapa, ding, edhe me këshu që fara e gjime është përbën. Pse po, a jem pedera, po në regull jemi, më su po mëra, kënë jam i sasaj punë, ti ko ke orëtu, gjëri kështë e po këtu ikë, si fyrsta, se këti ndalë për para, asë një sërë për aty. Po, ma si su bo. Aj, se që shto veç ju ka me të emni, se ishë familja burka, me kam po që një sponsor gjeri fonë. Po aj, që shkallë zëkin në nga vetë një histori, ma herët sa u kur ma i ri, aj ka pas femën. Po. Edhe unë do pisojnë edhe prej aty të bogej. Shë. Me thonë aj nuk ka linjë, nuk ka njeri që linjë. Po ja, me që... Ato jënë budalotia, veç jënë të smurë në tri. Ajo është veç një eksperiencë ma ekstra, dikur dënë me pas, që është ma shumë. Edhe qëka me bu, edhe që me na i fru kja me jetin pak ma shpesh. Pash, që me na pështu zote, me Ai, valla, si që majmu, edhe e këna pos do tejte me firë në dorë, këna në pos të asë i obligima i, në mështë të marë, o, kërë ja bëjshë a dorë, këna tina më të të këndë jashtë i kërë që të të në të njërë. Po, valla, edhe veç i baj ke si bateri, mu pa të bo të lukë, sa hëtë që i ka e në koter me i zbulin të më bëjshë, shka ha moment i ti, a jetë të këshyrë që shpo, më këshyrë mua. Ajte, se të supë të kaj. Ka
se kja hajtë e lese, i lënë në plesë, për me t'ju lënë në plesë, unë që ato se loasë në shpemë më një. Po më dhe? Kur ki shmi të tëtë, ani si dhe mos shmi atë u rrinë. Dhe që a shkollimi për jemë. A i shmija i këqyrë gjana që shibojnë prendi bënë edhe shmija. Në vërtet. Ase e këmë pasë të lusë. Mirë, nëse donë, një përshëndetje edhe një kangë me kënesi dhe dhe gjemë për ti. Panderet? Edhe që të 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 radicituar. Shumë panderet. Edhe një kamë që të banë që të filimi i piraki dhe mendoj për ty. Te u të asë piraki dhe mendoj për ty. Da, po më të mendoj për ty. Jo, jo, di se kur pësa kush po mendojnë për mu. Mus pi bje men kujna për mu që jam gjallë, veç rdo kur po i në misjen, hajtë. Tiram. Edhe që është të prejnë, edhe që është të në njëtën për të të Okay. Asë në fjërën se të fjërës me për grafën së të që. Asë një onë në fjërë? Bën B. Asë të zonë. Për alkohol bëj B. A për me menu. Një hëtë momenti një të ma vonë të di. E kërshet, e kërshet. E gurtit me të fëty. Më konë kejo si një mirë dhjetë. Shumë, tani mi thank you. Okej. Në ero një shumë, për të mira. Në natën e mirë për neve, ditën e mirë për ty. Natën e mirë, ta. Qa ashtu, për në e sjelshme ju, aty... Që pas ki faj, se tash jene me menu. Ha, të t'kupte. Rëllaj për rëllë një ahon. Parkon një li, pa unë e më kësë të t'ilal. Aj, aj. Aj, notën e mire. E në ndire. E një hon kësë me. Doko që është të doko? Po, po, fa të kërë. Hajde, qëmë. Qëmë. Oh, pira ki, e me nëjt për ty. Oh, ku jenë suare e ka bre. Përshëndetje, mirë se erdhët telefonata tjetër, zotri Ganiu. Përshëndetje, mirë mbrëma dhe mirë se ke gjetur në nderuar Elni. Mirë mbrëma. Zotri Gani, nuk e di ata kam thonë ai herë, po duhet ta them. Komplimente për ngjyrën e zërit që e keni shumë radiofonik. Faleminderit shumë. Sinqerisht janë shumë troll meshkujt që e kanë këtë tonin e ron, po të, si më thon, tonin e fort, po të ëmbël. Edhe që vlen për radio. Faleminderit, po atëre ik shkon në shtëpi ti dhe në mikrofonin e mua të rrit shkon. Vallai un kishe pështu me të kallzu si drejt. Me më zgjat pushimi, dilëm për shumë të shtunën, njështë e kloti, kështu që, oho, 3 ditë, zgatë e zotë. Bërë pak shako, e. Si ke kalu, si të kam me shëndetin, mirë. Mirë, mirë, me shëndet, ashtu kështu. Nga njerë mirë, nga njerë e këtë shpërë, si të që, basi në kongë po, me hi me dalë dhe, po, pa mbajtë tërkosh, mirë. Gëzohem, ajo është dhe rëndësishme që të mbahesh fort, e për tjera shëndeta si të funksionën, tjera të bëhen, i bën njeri u i shëndosh. Pa pra, pa pra, dhëtë njeri u tjetë, si dojmë, autokton tjetë për shëndetin e vetë, po. Me vej pra që e vërtet dhëtë jetë njeri u këtë imunitet. Imunin kër e ka njeri u, së mund jetë vinë dhe kalujnë. Po guptej, po guptej, pa tjetër. Po juve si ju kemë? Mirë, mirë, e përgjithshmi është mirë, pra, po shtujmë kështu ditë pas dite, nga pak punë, ma shumë nejë, qërë po e tha me gjithë, edhe nuk është keqë. Shëndeti po funksionon. Këm pasë një shokë në Prishtinë, vlavi një drizit kantarë ka qenë, kështu folkloristë. Okej. Dhe Jakob, a e jo pas një rrubë, pas në rrubë, ka 20 vite, 4 graj ka pas. Mashallah. Se dërgjohë onë e
deri në 2 gradë të kisha thruë oferta. Aty. E, tash në misionet e radhës apo sonde këshyme, oferta në 3. Dhe deri në 4 këtë në regullë, po nëse ja te i kalan atina i shoku që e kom pas, atë e të thonë që je burë. Je, jo në njerë të qaj deri në 4, ma ndi juve tjerve i keme edhe me shkë këtu dëgjuhë që janë e... Bekimin e kem drejtare, kështu që kome është këtë shumë që ka për të ambush listë. Bekimi nuk po deklaruat fare sa graje ju vetë fatë, dy, po të ashe tretin për presë. Po, bekimi së përlemruat fare. Po, të ashe unë me dytën e bëjmë një varë, po ma kërkon hoxën, të ashe po presim lisat në atërat hoxën dhe të bëjmë një termin, dhe të bëjmë edhe me të dytën martesën, që të bëjmë, kutë. Po, se me korat më vjetra me hoqë kanë hi, dhomë. Po, gjëhen se hoqë i pasë. Amre, hoqë praktikante. Hoqë praktikante. E mirë. Qëka këtë një sonde për darkë? Sonde tek garderobat e veshja, te stili i veshjes edhe paragjykimet në stilet veshjes. Në stilet veshjes. Po, desa të thëmë... Të ndërruar e arnirë për veshët janë vërtet ata si që dëgjume dhe nga Mika, Jon, Linda, ata personat cilët vërtet veshën te për ngusht mund të quim sektë, vërtet, ashtu është me një prapavi të rrezikshme kontare amë edhe me për disa dëgjume se dëgjova asë nuk janë pantola, asë nuk janë gjinsa, asë nuk janë kule, asë nuk janë dhimi. Koktel. Shkurt, asë. Unë e kështu, po mirë, nuk mund t'i pagjikoj në vetë vetën, nuk kam ide të dalë të marë të panin dhe të zbanë ashtë të visheni, sepse edhe në nëse vishen si vishen, nuk mund e tasë kusht të ma imponoj se si të vishen. Por mirë, mashkullet, si mashkull, duhet vërtetë të jetë, sepse, ma te përbinë sy ata mashkujt i cilët vërtet janë të veshër më një par kostume elegante, kurse këmishën e kanë të, që kanë quar deri të kërrypi atje, ju dhe gjova dhe juve, edhe mikën tonë, lidën, të tregon malin. Aty, vërtet bjenë në sy shumë, mu për mendimin tim, ma tepër bin në sy mashkuj të tilë, cilët në asë mënyre veshën dhe kostume elegante, kurse këmishën apo do një majistë mbranshme të diska është si kulerë kështu. Nuk shkojnë, për vetën time, unë në jetën e përdeshme, normal, i praktikoj gjithë në shtëpje trenerka, jo ma i lirë, ma shlirë, kështu që në për manifestime apo mosafirë dikun pak, që thërën të ne pak ma i randë, ku duhet të jetë, dhe që kostime komplete, zezë, normal, e adhore në gjyre në zezë, dhe këmishën e bardhë. Nice, super. E kështu që nuk mundet asë kështë të bënë shaka me mua pëse kë ka vesh kostimet zezë, këmishën e bardhë. Apo pëse këmishën e zezë, kostimet e bardhë, të thëtë mashkullit i ka hije të veshët si mashkull, sepse mashkull i bjenë sy, vërtet që i bjenë, edhe femë i bjenë sy, e ta tregojnë, vëse jemi e bëshin këtem, një rast i vërtet që unë kam qenë pjesë mas, isha musafir, nuk të ceku ku, me një vend, dhe para disa viteve, 4-5 vite, 6 vite, dikon aty, dulin këtë dërgjinsa, këtë në Gjermonie, kom fjallin dhvi në Kosovë, shumë karam, me pa, dulin dërgjinsa që thëjmë të këne me atë gjimin e shkurt. Pa? E kështu që e vërtet e rrit. Ups. S'kemi ajo. Ma se marrë ndikush telefon apo nuk e di? Sëpse u shkut për. Jo, po... Tash, po mduke që po. A të provojmë edhe pak?
vërtet ndajshin asë, nuk e mbulojshin asë atë pjesën të cila duhet të mbulohet, si në pjesën e përparme, si në pjesën e mbrapme. Okej. Okay. Edhe ato shërbeshin ato vajzat, ku ishë më mësafir, kur na qëtësin qaj, sarë u qaj ke në kombë, gjithmonë e qitë ke dorën në mrapa këtu dhe në greke për pjetë gjitëse, pa ato së qka ishin më natër, pa t'jala të rheqi për pjetë, se veti ka bëndi për qatë stelle, pa. Se ishin të punu me asisoj ato gjitëse të atërë. Pa. Edhe kështu që vërtet, kur në gritë ke në kombë, mu duke me këthy krytë në tjetërën ambë, aty e kishte babën, aty e kishte mamin e vetë, vlaznit, aty e tesha vetë me veti, si shta dhe linda Amerikës, do të vjen të këtë prej vetëvetimu, ma rritë këtë ajo temën, që të paraprindit, dhe në qytetë, në korës, po disko dikon, e të është në regullë. Po guptej. Por mirë të zemë të familje, në nasi në ato gjinsat, ashtë të shkurta, edhe sarë që i kënë konë, këtë që i tërheqin për pjetë ato gjinsat, po ato shkëshin ma tepë, ato ishin punu me që sisoj. Pse i ke vesh në atë stil? Tashti, e po de. Ti, e ke vesh për me i tërheq, apo për me i lonë që ashtu? E, ja, po, prashe prapë, ajo ka ishte piprinë bënd të vetë, unë nuk, më isha të para gjykaj, kështë, si që në edhe disa gjëgjus, gjithë kush e ka për veti, gjithë kush e ka stilin e vetë, dikush ashtu, dikush kështu, dikush ashtu, po mirë, disa gjëra duhet të vërtet, nese, me shpesh kam dëgjuar edhe prej miqve dhe prej mikeve, jemi në shekullin 21, ashtu se jemi në shekullin 21, do më duhet të zhvishemi, apo jo. Që s'është pasha. Nuk lejohet e jo të këneshit, normal, me jemi, duhet të hymi në demokraci, të kemi tolerancë ma te për pak, ndaj gjinisë këmdore, për para kanë qenë, nana tona, pak ma jetën e vështire kanë pasë nga, kanë qenë babala tonë, gjyshi ta ma vërtet, ma të vështirë kështu kanë qenë, ma rigorazë, ndaj grave të tyre, sot nuk është ajo ku, po mirë s'paku bilet. Veshje, mos i tregojnë, s'kemi nevojt. Ose, kam do dhe një vend, kam qenë, nga qitë ke dhe sa me ashtërbeke me qaje, me kafe, diçka, kur u gërmyske me natru një kafe, diçka, me dorën e djathët tje, e me dorën e majt e majke bluzën, me dorën e majke bluzën. E sam, zotër një dojshem i thamë sahere, ma qapin manë tja dorë atje, pa ti nëse kështë dasht, për mos më dojkë gjykës atje kështë vesh një bluzë pak ma të fel, ma të mbujume. E brejshem, sahere që të këtë gotat, me kafe, me qaj, me një dorë gotat, me një dorë e majke bluzën. E kështë që, s'po di. Problem. Ta gjdo kështë e ka për veti. Pa, kuptej. Mirë, po ju personalisht atentoni që të pakten botërisht ose publikisht mos ta parajgjikoni, apo ose mos t'i jepni vendim ose verdikt për atë person, apo thjesht e leni, okay, e vrenë si parregullsi edhe e leni që ashtu në të tijë nëse në të sajën? Po, e lasë, nuk jam person i autorizuar të... Ja u imponoj, pambar që është gjinis femor, apo gjinis femor, apo mashkullore, të tham që nuk ban kështu, nuk ban kështu. Gjitha që kështë e ka për vete, gjitha kështë e ka atë stilin e vetë. Dhe kështu që nuk isha me paradgjiku, por na kemi dështirë kështu pas shpine të paradgjikojmë. Une me ato, vajza filanit, vajza filanes, kështu, po... Nuk jemi të autorizum, nuk jam personi autorizum, t'ja thonë në syja saj vajzë që se kom asfar asfes për shamë dhe këm kojshia, dushka mi thonë vajzë a mirë nuk banë kështë të veshë. Jo. Po kuptej. Mirë... Para gjykim kisha me bon nëse, nëse jemi në falë, nëse jemi një vend në ahenjë dikon, qyshë ka ndodhë isha me një kohë para disa viteve në Svedinë një ahenjë, dhe e një mashkull aty vërtet më qështë me kostime, po setrën e hjeku, këmishën e shpërtekoj derit të rypje ka poshtë. Edhe, po kështë e fillu pak të...
në ndikim të alkoholit, kur janë nisi edhe PDF edhe këmishën, atër u qovane me disa miqate, që ishën pak matë lirë, edhe rrethum aty, për krah edhe qumë kështu, pa prekën kam heq edhe qitun për jashtë, vërteta, janë nisi veç, kur e deshi këmishën, na duke paramendu që tash do t'i deshë dhe pantola. Edhe kështë ndodhë, nështë ta kështë ndodhë edhe ajo, sepse njeri në ndekim të alkoholit. E në këtë mënyrë po, kështë me paragjiku, a për ndryshe njetën e përditëshme jo. Po kuptej. Mirë, do më thonë dhere sa shkon në ekstrem, smere shumë e të, thjesht e shesë si paregullësia dhe aqat. Po kur shkon të ekstremi pëse jo? Normal, normal. Bukur, bukur, bukur. A dëgjojmë ndo një këngë nëse s'kemi diçka më shumë rreth temës edhe kë e përshëndesim sonte. Derisa ta bëj një përshëndetje, do thotë një këngë nëse premton koha, pritëm, pritëm nën Shqipëri nga Motrat Hoxha. Motrat Hoxha, pritëm nën Shqipëri, okej. Nëse ka mundësi, nëse jo, s'ka problem, nuk... Po, sigurisht ne do ta do ta vendosim në playlistë edhe do të jetë. Po patjetër. Po, përshëndetja kishte më shku për juve, s'pari, do të jeni me familjen tuaj. Faleminderit. Pastaj drejtorin e radios zoti Bekim Hasanin, moderatorin e shkëlqyer, mund të them. Pas juve. Ose zonin Klodi. Për mësme i betë hatëri, bara me mua. Ose po, për mësme i betë hatëri, bara me mua, se kur t'i një natët e ka e kamë, ose po të shë. Kur t'i shta jo, e thot kondër tënë. Për shëndetje radhë shkëm për Jonin, Albanin, Agimin, Agim Berishin, Jakubin, Nazin, Ilir Shalem, Eminin, Emin, vërtetë, Islamin, gjithashtu, Arin, Lindin atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Lumen, Resmien, Aslanin, Tinën, Lotin, Benin, Ben Krasniqin e këm pjallin, familjen e ti e përshëndet Kazema, Snikerin, Rajanën, Zonin Drita, gjithashtu, Florin nga Prizreni, Dugajinin, Gajerin dhe nëmë, Bekim Gurin, Artën, Gresën, Lumin, Omerten, Drenushen dhe për ëmbëlsirë e lasht në fond mikën time dhe të juajen dhe të gjithë dhe gjuzve të nderuaren Lindën nga Struga e përshëndes nga zemë gjithë dhe familjën e saj i përshëndes. Pra dyshim. Bukur, ne të falemderojmë. Të falemderojmë shumë për inkuadrim dhe për kohën që ndahet e sonë të meni. Me shpresë se do të dëgjojmë edhe programet e tjera, deri atëherë. Gjithsesi, se do të dëgjojmë gjithmonë, kur pas na premton koha, nëse s'na premton koha, në natë, dy, tretën, dytën, apo tretën natë, me siguri se do të jemi pranë jush. Okej, faleminderit, shumë faleminderit. Natën e mirë, natën e mirë, kalon i sa më mirë me dëgjuesit e radhës. Gjithashtu edhe juve një natë mirë, mirë dëgjofshëm. Tung, tung. Mishë dashur ishim me zëtri gani jun, zëtri gani bajgorën e përshëndesim. Kusë. Si ke ka lu islam, a je lodhë? Mirone, jo kama. Qa ke bo? Ma, përdiqë mëri. Me shëndet e lëmë të ri? Po, mirë me shëndet e ndërija të sovjen që ajde një arëzdi. Ku e ke lonë? I në presidi, kalëzon më kalëzaj. Kalëzon po të kalëzaj, mirë. Urime, urime edhe e dyta. Edhe dyta, a më në islam, se ja kom njësë marë për më do këtë si vjetë. Pa, baj, të bedi e gjerë një për të rogë, mu edhe gjumi për mërdë me veshtarësit të ishtë, Allah. E më në islam, se sa, rëqjarë të sërëni. Pa, ba. A se para, a se dyta. Pa, të i dikuj në edhe kënë ishtë që pojnë vojë, dikuj në edhe pullat i në vëllim. Të ka që lu pullë sterile. Zdi po më doke. Se ko shi kesh që më në fogu, di kesh bëmë për për në fogu, ku që mërë të gjithë. Te une i po vlega që i kesh që më në fogu. Jo mërë kjo, po une po për më vlega. O shku në vesht. Allah i vesht po.
unë e kështë prime, kër e këmë një maspore qëto trinjon, kër e thash a bot me kondën atjen në të filharmonie vësëllës. Beethoveni dikona. Po, për di tash, në Beethoveni, mos ortheja. Jo, kur jemi, ka njëre, mësë më së në kjerë se e ka zakon, kër bënë që ke vrinjon, thët edicion i lajmeve, apet vrinjon, sot në Kosovë ndodhi për rrëti, vrinjon. Po, normal, se ju vetë Kosovë e lirë. Ajo po. Me thë më zdolvi e ashtë atë, se mujnë më këthi, po në shkëj minuta. Qashtë? Kështë? Vela me këtë në vetë. Qa ke bo sada, qa ke vyga? Të që ka vënerën, qëto, ving, kështë të pak dërën qytetën e vogël këto, qytetën tonë që kemi ma ofër, të gjilonin, pak një farë punë në kështë si si mënyrë klandestine, jo po si mënyrë guerile hinë ati vërç, edhe pak minuta e u ktheva mbrapa, edhe i rëdhën shpejt që tëmë, edhe të tërstën kuqë. Bëllë pa punë pas në apokatën. Edhe më vedi ku është tam 100 punë i këm pasë. Po dhe, ka 1 euro, 100 euro? Po, me kona është të mirë i shkone, po... Ja me qëfar na jena me pakit. Na jena trektor ambulante, ke po ata shkone. Ambulante, a i zit, a mërë islam zeza. A vëdhe më shfaqë t'i gojnë, të një të vinë qëka, a këllë, a vëdhe finalit dhe jaka. Se, ja, mira. Po ti, qëka bënë nësa dhe si ka ljove? Vëllaj, kur gja, ti shka interesant jo, posht në altë posht, herë në atë kafe, herë këtë kafe. Pa, qëka ljove ndarësëm, a ishe konë në atë ndarësëm një të? Po, mirë, islam dhej në të retë më nxesi, që ti në kanë ljonë, në katër kom pas më njësë për Shqipëri, të natën pa gjumë, të ndidën të nesit pa gjumë, një 24 orë kështu i kom bo të mira pa gjumë, si, haj. Qa po thure? Më bëram dikon 11:30, në është ta qërstu di shka më konë. Jam shtresi i deko në mdo, këtu më kështë zonë gjume me këse, messenger qëllë, të folë, këse farë, Facebook ka qërstu. A, te paske njës një diplomaci të hatashme, te paske njët me zhjith një krizë di shka të modhë të botës. Globali. Mirë për mirë. Po si u zhjo. A është të ofër bilet një albushim për kashëm? Janë njerë, jemi, alo negociata. Jo negociata vetë vendosi, që si. O, në anë i të në ashti sholla edhe traktatën e po që në në krundë dhe ti. Po da është tek që u taku edhe Putini me këtë tjetërin tonin, nuk i dhjetë gjithë s'ka më në vendohë. Da, ba, i nuk e dhjetë. Ta në punë që si dhe në problemet e botës edhe Siria dhe Bangladeshi, asë në Bangladesh nuk pas ka një me diqka. Vesh një kome mete pas zhjithë në pëmdo këtë. Ska të lashe në Bangladesh, edhe islami zhjithë qështje. Ja, po, ja, kome zhjithë, me zotin, këtë, këtë, nëjse gotë i kështë shkretuë, këtë që farë thakaj, tash, rripin e minë të pantollat. Te më mirë me që hym të pantollat, hajde ka zhjithë për stil të veshës edhe për këtë për qështjën e dukjes edhe. Evo, një qërë, unë e mund një 4-5-6 muje të në ti moderator. Edhe di për me hijetet e ti, ma, për që ta dhe thash. Ta, man. Ti pak një mën më muë e tesht i ngurin, unë i e pikrojnë edhe e gjujtë kushtët. Qa është të që? A dhe ne, që përdo me tregu në ti për stilin e vishjes? Pof, a paragjikohen, njerësit në bas të vishjes të tyre? Be dhe ku... Në cilat raste mas shumë t'i paragjykohen, për qëfar loj veshje, për qëfar loj stili, këtu? Avni, nuk ban me paragjykua shamonjerin, se jo rrëdhe njeri mund t'gabaj shamon, në paragjykim, po ka njerë kur janë shenjat e dokshme, shamon po të paragjykime. Tu fol që kemi atë lindën Amerikës, me atë këjshikën teme, se ajo... është me prihore dhe nga Darnona, kërëzër në nga Artona, e din. Edhe mëron me në një varosë njere, ishte nuk ditash se qysh uonë gjarja, ku jem të akumat për me një person, ishke me një veshje se lemne. Edhe këmi ishe në altë mo, lemo atë, ne se eqë përthaku me pak mo dijet, edhe në të kata që janë me një mvaj. Shumë, një malësia në shumë orej. Edhe lemo atë, po e kishë morë e kishë për vjenën, mongë të këmishës,
I kishë qu të eri kanal të vrylli gati, i kishë bo sa një gume mbranç me gëllicës. Aja është diçka që mos me tronë sy, aty është veç njerëzve dverëmër. Dhe që kjo është diçka e tepruma aty. Edhe aty nuk mund është me thonë para gjikim, po është me thonën një diçka që shihet, me thonën e pashme, me thonën, edhe të që shki drejqa, me të avrasynin aja diçka. Se duhet të kemi kujdes, shamull, edhe pse për na meshkujt thuhet, jo thuhet, po është plotësisht e vërtet se na është më thjesht, shamull, me u vesh, na jepet një farë lloj komplimenti, neve që dukemi më bukur. Po duhet të kemi kujdes, edhe na se jo shamull me u vesh me një farë, ose mi bun ato farë, ajo është për mua më duket degenerim, se kur mundohet me tepru moshkulli, ajo vetëm se shkon drejt me një degenerim. Edhe ai faktikisht me një degenerim, po nështi ashtë sa une më i kuptoj ata njerëz, është pak sa kënë se mendja ty një o thëtë që me ro pak në qender dhe mendjes. A më nuk e shuhin që dëmtojnë dhe personalitetin e vetë. E reputacion. Se kur shuhin diçka që është diçka jeshtë njerëzores, normal që njerëzit të shuhin, shumë. A më me qëfar syni, trunë një tyne nuk e logikon, shabon, se si është ajo. Për gjinjë në kondër tash nuk mujnë me folone, se së më takon, se gjinja kondër tash të krejtë, që ndryshe i koha të dvetë, atë shabon, dhe që rëndësia është gjithmonë djetë, se i kushtojnë ma shumë ato, po mu së më takon me folë, pasë që i takaj gjinjës ma shkullore. A më të këmeshkujt duhet mu vesh, por duhet të kemi edhe kujtjesë. Si që tha të ju për pantolla, shambull, shumë, po pavarësisht ka është qëllë të robat përshme, qëftë e përme, jo shambull, dëso që i mbojnë në gjithë në për trupi. Se faktikisht, aja, kore vizatat, shambull, dhe trupin tënë, edhe aja, shambull, bjenë diçka dhe nuk është e thonë, shambull, se dhe fetaresht nuk janë pëlqyme veshjet të latë vetëm se e vizatojnë, shambull, trupin tënë, si që ishte, si që përmenet me lindën, në të parodën, e qitë ke të në me një fotografi, dhe ke, në u redjali, dhe ke në u bogërue. Aty po del vërtezi një dhe atë, kjo është më në thonë dhe qka, pëdel thonë të qka është abstrakte. Se pëdel për realitetit shamull një moshkull, se po flasë për moshkull, pasi që edhe gjinis moshkullore i takojmë, edhe nuk du me full shamull për femrat, se është diçka që shamull i bjen shamull që ndështa së këna kur të ndojnë shamull me në nëshmue, po flasë për gjinin tonë, edhe kjo nuk është gjithë shka normale. Mirë, të gjinia femrore dhe më tonë ti se ke në qef mi dhonë mendimet për ata, apo për ata? Jo, nëse është, me thonën është diçka, me thonën pak sa një, me thonën është diçka pak më e zgjerume, dhe femrat kanë ato të vetën që shambull, kur do që tjetë, shambull, në qka do që tjetë, me thonën një, si qëtojnë të këtë e shqiptuar një mbledhi, e faktikisht të femrat e kanë ato dëshirat e vetëm, me thonën që ndrojnë shamull ato dheshit e tyre, shamull jo si ku të një maj shkujt, se është shamull me një paqë shkujmë, faktikisht me ato, të këtu janë ato marifetet, si qëtojnë po kultonë, janë pak më ndryshe, sepse gjinia ja u lejan, edhe dëshirojnë që duken sa më bukur, na është krejtësisht tjetër, kurse, po, edhe të këtu, kum pas diso për s'po duhe, se jam të mënë moshkëll, si që është, po, pak sa një kum hosë në vrejtje, edhe të këtë diso, po, varësisht me thonën nga mendja, se shkojnë pak sa me një gjveshje të prume, në shumë vene ku kum poe, shambullë që, kurorë me shërbyje shambull, së të mështë në moskujdesi nga vishit e pjesës të e përme, kurorë me shërbyje shambull dhe qofë një kofë ose një langë ose diqka, një moshkull që është i ndershëmë, më thonën, me plëtë kuptimin e fjallës, aji nuk mundet shambull dhe të amboj kokën lartë, po duhet të ullë kokën e ti, në shambull nga turpi që shep, duhet të dëtërimesht të ullë kokën, shambull dhe i resat të kryin qartë shërbim,
kështu që mu mdohet kjo është e mitë. Po, është, me thonën, është shumë e vogël, me thonën, shumë e rrallë, është janë atë raste se kom, me thonë, kujdes edhe të kamnat, se është bjen pasaj edhe mësafiri, shumë, pozitë të keqe, shumë, dhe ta merë një shërbim nga një persone e tilë, ta quin thojza, por, ja që na nuk zhojna me paragjiku, se është, është, si që të vinë, pleshtë e tonë, aje grue fisit, është, e me paragjiku diqka, dihet atë. Po kuptoj. Mirë, Islam, atëre, një këngë, një përshëndetje nga ona jote, këtu jemi. Një këngë, një dëshirë muzikore, po di bavë një tashë se këtë live streamin, po ata përndërpresin shumë këngë, po në po di tashë e qëfarë këngë e përkërgu. Janë, sidomos të trejat edhe që janë të mbrojt në po na ndërpresin, fatkesish, po ti që shpeshe për telefonat, ose që po na bjen me lëshu këngë, krejti pingojnë në radio, në funda, po kuptoj në kështu që aty jemi. Ja, valla në fund tani më mendu se në 5:30 telefonin më thotë që u Islam me shkon punë. Okay. Po hajt një asë, si mas dëshirës tonë, se bën në që se di që kishe fëllat e dhonë, ku të që gjenë mundësia, Alban Skënderaj, duart lartë. Duart lartë, Alban Skënderaj. A, e mirë është kjo? E mirë është, adhonë e dije, edhe ty të pëlqenë edhe mua. Pa tjetër, pa tjetër. Për shëmbetja shkon në Pikspori për dyje me ka të duashti. Faleminderit. Ka përse, përshëndes gjithashtu dhe Klodin me familjen e saj Gudasiko, përshëndes edhe Bekim Hasanin pranorin me mbarë familjen e ri, përshëndes edhe para folqin, basin nga një dhe falemderin për përshëndetjen dhe respektin që të regon për mua gjithmon. I përshëndes, përshëndes edhe drenushen, se nuk e dija në dëgjon, asë në dëgjon veç u karita, po mdo këtë po morja që kam i kërkonin kur në të përshëndeti, shka ju martu edhe ajo, edhe tash mo si të martohet mo pe harrojnë në lashishtin. I përshëndet gjithë telefonusit, gjithë miqët e mi, i përshëndet Salinë nga Amerikan, që me mbarë familjen e soj. E përshëndet gjithë këtë përshëndet edhe Armendin dy herë, se vërtet më ka shti bërq me atë gjestin e tina që ka bëhat note, që vërtet mu për veti më ka befasue, më thonë për të mirë. Pa tjetër. Lire. Besoj që gjatë kësaj, me që e hape këtë temë, besoj që gjatë kësaj jave do të përfundohet edhe ajo do të shkon në vendin e dur, do më dhënë që shë ka thonë Armendi, edhe pse jo, ndështë do të bëjmë edhe një biset shkurt me Alilin për dëgjusit, pak, edhe ndështë edhe aj ka të shirë që ti përshëndit dëgjusit, për gjithësësi gjithë shka do tjetë në kohë reale, do të keni mundësin me e përsjetë. Sigurisht, ne po vërtet mu për veti më ka befasu për mirë ky djalë, se tash po e them publikisht, i ka pas disa shako që unë për vetën time nuk e kisha besue, po ku më gabue. Kështu që bën kësi sene veç, me thonën, e ka fitu një simpatit e onë e ky njeri. Edhe ku me di që ka me u bo që tash, se për Armendin, une edhe krejt njerëzit e botës më që me thonën, kështu Armendin ku me thonë ju. Unë e kom e kom kategorikisht se këtë e kone e ka dhoni për një shumë malë. Se vërtet nuk mundet edhe gjithë kështë shamull me bo një gjesë asësoj, po vetëm njerëzit që e kanë një zemër pasër. E përgëzoj, edhe i përshëndet gjithë dëgjusit e radio bekimi dhe se i ku do që janë dhe ku do që të qojë. Bukur. Faleminderit, nëse s'ka diçka tjetër? Jo, avne vetëm notër e mirë e mirë dhe gjofshim nga unë. Gjithat mirat, mirë dhe gjofshim. Tung tung. Këta e ka DJ Vebo shpesher na e lëshën këta kur jemi në përdasma që bojnë atë pritin e musafirve me gjithë kong shpesher, jo gjithë, po shpesher e ke din që më pëlqen mu, si dhe mos kur jem gjerim unë ma lëshën për që themin se është instrumental që fort ma thirë. Mirë, kemi në Viber tjetër në telefonat, mirë se erdhët për shëndetje. Mirëmbrëmje, përshëndetje së tregim. Alo? Nuk po dëgjohesh. Jo, nuk po dëgjohesh së tregim. A e të marim për sërini? Ose në mërë ti, si të dush? Teresa të ndosim komunikim e së tregimin. Edhe njerë. Halo. A, më dëgjon të ashi? Unë e super, po të dëgjoj, ti se di. E, po mirë është ashtë mirë, edhe ne po dëgjoj mirë.
Po si jeva ne? Mirë, falemderi se trekim, ty si t'kam? Vallohi ma mirë se dje. E, po, edhe nezër kime konë ma mirë se sot. Ishola. E, po, ti sarëm, thirëm, thu ma mirë se dje, kështu që e di që edhe nezër kime konë. Po, ditën e djetë, veç muj me kujtu, zë trejav ne, kështu që apet e kujtujnë për smiri. Për nezër, logaritmi me konë edhe nezër mirë. Ti a je mirë familjen vetë. Mirë, falemderit zotit mirë. Krejt të rahat shnosh, po eshtim që shtu dy një lëk jetën, nuk o keqë. Nuk o keqë. Ishola gjithmon shkon mirë. Ishola bashk me me që dasha mirë. Qka ka të rria ne ka jo kadrenica e kuqe? Vëlloj, kur gjo s'ko, a ne që shtu jetë për dëqme, pun ka pak, fjoll ma shumë. Dhe ta shtjen të shku për i dinit pak ma pa djavgji. Po, mira, mira. Së kesë. Okej, sonde po flasim për veshjen, për stilin, për paragjykimet në stil të veshjes. Shpesher kemi hasë në paragjykime njerë që paragjykojnë duke thonë au kjo që shko ka vesh, au kjo që ka pas ka vesh, kështu e anej e knej. Për mendim të anen, a duhet me dhonë mendim për veshjen e tjetrit apo le e vlanë të veshët që shdo në gjithë të cili? A, ne njeri që adin edhe fletë. Mm-hmm. Për gjenin femnore, nuk kisha me zgatë asni fjallë. Zote ka kriju edhe mos bukuru natë e ditë. Ava. Aha. E, shtaj përket për moshkuj, gjdo se më doke që e bujnë, po më doke t'jen të e të prukë. Ue. Pse për shambullë? Me do veshje, me do mjekra, me do sene, me do... Po remër e burë që është nga ka folë zëti me torë dhe i rajnë sënë, po... Apet kur t'nallet njeri me bomen, nuk mund është me e këshilu së të kërkanë. Si t'illi, po dhe t'u ne di ma mirë se unë, se tjetëri. Tha. Kështu që... Në shpinë, në familje, në rrëth temin, nuk i kam ato... Nuk du më shumë manena, ka do që të bë njëri i bënë për vetë, ti përkërkan tjetër ju. Po, du shemë. Dhe më thonë, ti nuk e ke problem qështë do që veshë tjetëri, ose tjetra thjeshtë se cile ka për vetën e ti. Po, ju, om nëse ka do që të qkojsh, dishka ta vret mendjen, ta vret synin, kështu që me njës njëri më morë me ase sene, veç do të me dojnë me shiku edhe me të me punu heqë. Ta, që thaj ke imashmi, thaj ke... Nga shqiptarët mës me pos besht të ngjese, me pos të ahjekum. Po loj, ju, avni, po... Plesht kanë thonë mërë një shtokë sa mërë me quë dhe ruje veç vetën. Po, kështu që... Kep nërkry. Nuk ko sot për më që ditë kur gjo, a e kanë mira, a e kanë keqë. Vjen një di që dolin të sene pak. Shesha zi. Për të uke, ju veç për havo krejtë. Qa është? Ashtu është. Kështu me ndojone. Po kuptej. Mirë, zëtë reagim. Mirë, nëse është kjo e tëra, nëse s'ka diqka më shumë rreth temës, atëre dëgjojmë një këngë edhe përshëndesim këndos që ti këndoshi. Në rrëdhë borë, përshëndes për sëri ty, je i përshëndetur gjithmonë nga una ime edhe familja ime. Faleminderit. E përshëndes edhe Klodin. Edhe ajo është një moderatore e përkryme. E përshëndes me familjen e sojna, shëqërien ti me prej Gani Bajgurës, nashta o maj vjetër, nuk e di batë, me rëndësi një përshëndetjet mirë fillët, kështu, pi shpirtit, pi zemrës, Ilirin, Nozin, Jakupin, Nëstretin, Islamin, çdo telefonus që telefonon në këtë radio, si stili është në atë njërën e vetë maj mirë se shoqi, kështu që ju uloj gjithve shëndet e për shëndet edhe drejtorin e radio Bekimit. Me mborë familjen e tina, një kongë nëse ka mundësi, shpirti po ma lypë, shkurt e fezja, lukja për të varë përri. U, që kongët mirë. Okej,
Dhe tjetë lutja për të varfërin pas pak qasësht për ti. Suksese i ndërum, shëndet. Mirë ndëgjo shumë hera o tjera. Falemderit, falemderit gjithashtu dhe juve shëndet të gjithat mirat. Shpresoj që do dëgjojmë edhe në programit tash. O, pa tjetër, natën e mirë. Natën e mirë, natën e mirë. Të dashur dëgjues dhe miq, ishim me zotri Agimin, e përshëndesim dhe e falenderojm shumë. Po, normal. Normal. Sa bën si e si kalon? Hyç mirë, ja kështu vërtallisim me popullin. A ke, a dëgjove që u bëre me ortake ajo? Me ortake? Ehe. Jo. E mora dhe dytën unika. Ka që ishte? Kush ishte kjo e dyta njërë ta marrin vetë njërë, se s'ke marrë lejet e kunti me marrë dytën. Po, ty, shiqoni, ajo vishë po e përretë dhe hoxën me orën, dhe më thonë, si kur rasti i parë me që ishi me hoxë, ta mbëjmë kështu ceremoniale dhe mbaroj të në. E po atërë ja papsh hajrin dytë, se e para nuk e dojnjë të dytë. A, po ty, po ty të bjenë mas mire. Po s'po më ndjenë hitë që mua. Qaj, imi është imi, për këtë veç mu. Ere. Jo dytës. Ere. Se... Do më thonë s'po do në ortake. S'po do në ortake. Ere. S'po do në ortake. Jo, s'po du e shu. Hoxha një ka drejtë. E bo, jo t'u. Shu që i thuj hoxha se rri urtë. Rri urtë ashi. Okej. Okay. Do më thonë... Po desha me ditë kush është kjo e dyta. E, po. E dhe gja nesër rri për sëriti në emisionit. E dhe i kuptan. Jo, po unë du të matush ti. Po jo, pse, a ka mundësi që ndryshon mendje ti nëse është një që bën? Jo, absolutisht, jo, s'ka shanse, ndrysh... janë po. Zero shanse. Ja, për shë, me që së ndryshon mendje, atërë, s'po e marim dy të njësë, s'po bëjnë punët. E, po, më mi e rrim ba e fort atë që ke, Aha. edhe mos bëj zhurëm. Mos u alakat ka e dyta, e? Mos u alakat se, ku ku për ty. Mirë, të më thonë, nuk po më le gruja më martu. Që kjo është popull? Po, një grua e lejot, jo 2, 3, 4, 5. 4 mërë muslimane i ka të leju me 4, po ajtë. Po, muslimani në basë i ka të leju me dhe 7. Ja, ja 7 si ka. Po, nëse më lejen edhe 7 i marun, nuk ka problem. Po, jo, marë që s'ka shance, janë 0 shance, të mos harro se unë jam nga Shqipëria, se jam nga Kosova. A e bëjmë një kompromis kështu në i marveshja, a s'bëhet hiq? Jo, absolutisht jo. Po, kështu, si ta them, për shembull, që për dihun, e farë marveshje, kështu gentleman është? Nuk ka asë marveshje, asë i gjithë, asë qam për këtë mund, s'ka shance njëri tjetër, se kërcet kalashe, kalashnikovi që, oj, nane, none. O, qyës, jam i none. Që që mos u halla katë shumë, e? Të me thonë, nuk po më lengruja me marë dytën. Mirë, veç në zezën duhet mja gra popull, s'kam që me bo. As në zezë, as në bardë, e ke një maja të që ke. Po ta shqeqoni, nejës, mirë. Are... Po me që hape këtë tem du me ditë kush është kjo. E jo, nuk tregoj këtu, se ti duhet jeshe vëmençme në program, se halku këshu që bëjnë. Po unë isha në program tim, këshu që halku mund veç që doj, po unë isha në emision tim, sa po kyqa. Kështu që, s'ke vesh ti emisione, kam dhe unë, po, mund t'a bëj dhe gruja ty t'njajtë një gje. Mundet, mundet që s'ke me të. E pra, kështu që si e ke më mirë. Po t'asht ti qatë mbjellë është do korë, është dojnë dëne. Po pra, dhe unë t'a thash, qa po mbjellë ti do korë është. Shëndo është ti e minë, hajtë se bëjnë mirë gjerat. Ore, po plasim për stilin e veshjes, për veshjen, për dukjen. Qa me ndoni, a duhet parajgjikohet një riu për mënyrën e veshjes? Për stilin që ka? Unë së parajgjikoja një ri, unë e di si vishën vetë. Dhe kështu që s'kam pëse i parajgjikoj tjesht, zdo një ri e di vetë se qa bënë me trupin e vetë, se si vishët, se si nuk... Vishët, unë për shumë, unë përqenë në shumë sport. Nuk e di e ke vërën. Ere, ti e di shumë mirë, jo, nuk e di, po. Si po se di të di kush do t'a di. E, hodë, ha? E. Unë jam më shumë sportive. Okay. Më përqenë veshjet sportive. Qa janë këto mini funde, këto shkurtrat, unë si duhiq. E.
Do më thonë, sportive i bjenë si me marru në, me marru gru Ronaldo në popull. Qështu pi bjenë? Po me Ronaldo me këtë dushti, a shu e ke zjetë maj, a pa fshajrin të një. Okej, mirë. Tani, mund vishësh elegante, ti që ka hije një femre, ku shkon me një rast, apo ku di unë me nëj fest, me nëj dasëm, po jo me u vesh shu hati se po dalë po pi i kafe me u vesh ti mini fundin falë për shperën majtë dësas edhe me dalë gjirot. Që jam i nëne. Po, ti e di se si flet. Ari. Ja, po, po. E di, po mirë, gjithësësi. Po për qunat? E ke parazhykime bënë për veshjen që i bënë? Po, nuk më përqenë ata me shkuj që vishen me shu, sidomos të gjinkset e ngushta. Oke, okay, femra është më ndryshe, i kam nërë më i e një femre. Por mashkulli, me o vesh me ato pantalonat e ngushta, del në falë për shprejnë të anë të gjithë. Ta, oke. Hajde motra, hajde motra. Hajde mi motra? Se të regova me e retrastin, kur ishte parada e gejve këtu në Prishtinë, u bën një fore, hajde dalim në shesh e pim ka një kafe. Jo, më qëfar, po hajde më subo peder, hajde. Dhe prashtë. Jo, hajde më subo peder, o motra më lashkem. Okej, që po thoja tjetër? Së di, përgjës... Unë jam më shumë klasike edhe sportive. Më shumë të klasika. Klasike. Më shumë tek sporti, ja, me të drejtë. Më shumë përgjen gjërat sportive, dhingse, që jam shumë e thjesht, vishem shumë e thjesht dhe më përgjen stili i veshjes. Të kuptoj. Të kuptoj. Tani, çdo njeri, çdo femër apo çdo moshkull e di vetë se çfarë bën. Me trupin e vetë se si vishet, nuk mundemi neve me paragjyku. Por unë shpreha mendimin tim që meshkujt do mos ato që veshin ato gjinkse dhe e ngushta, ke parasysh? Si ka hije hiç një mashkulli. E kuptoj. Që mund t'i vesh, mund t'i veshësh, po jo si streçe, kupton? Po. Deri. Deri kush bëhet? Ua. Mirare. Nëse ju do. Ari. Ari, ari mi gru. Po s'm tregove kush ishte kjo e dyta. E s'tregoj. Do t'a lë surprizë kështu. Po ti e di që unë zbuloj zbërtej gjitha po kote ke. Vesh kur ta bikë shumë në shpi, surprizë, trak. Ti përësysh? Po t'ke shanse me ma prunë shpi mua ti. Pse jo me? Qa thoj? I ke zero shanse të din mirë të ti. Një, që që njeri ju. E ki po, kanë thonë... Unë se kuptoj, unë se kuptoj një gjë, e din shumë mirë që ti je i martum, qa kërkoj, qa du? Po dhe dyta, treta, unë i kam, po nuk ka lidhje më, muslimini është din për 4 gra. A së dela jo që ketë, i dashke 2-3? Po, del një dulet balit. E? Del, del, që është del për hund ka njerë. E, po e shëf? E, okej. Mirari, am thu që këngë e donë me dëgju, kanë donë me përshëndet? Po du me dëgju as i këngë sënde. Përshëndes ty me familje. Faleminderit. Përshëndes Klodin me familje. Në Bekim Osanin me familje. Përshëndes atje në Amerikë dhe në Kosovë. Duat përshëndes Leila Leila që është unë live stream. Te Utën e përshëndesim. Armendin, Islamin e përshëndes. E fata dhe sënde në emision. E përshëndes shumë Islamin me familje. Të gjithë ata që janë këtu në live stream, po ashtu të gjithë dëgjuesit. Dhe këtë Blerta Berishën kisha qef me përshëndet se do të bëhet gruaja dytë kjo. E, ere. E, bra, e. E, shpo shtohen numri. Blerta, kështu që... mos e kruje gjithë e piku. Lejlën veç e bërë e shoqet ashtë, ja? E korruptove. Jo, s'kam bo asë një shoqet, kupton? E, kujdes. Po i shof që janë këtu në live stream, i përshëndet gjithë për zëmërsisht. Gjithë gjuësit e Radio Bekimit Usa. Ty me qanë ti që është i ambitort. Në falem dere, ti ke fillu t'i fusësh duart edhe ka dë gjuësit këtej. Po shko islami ande, o gotëse, dale. Merdi surprisë onde kur erdi islami aty e pata radio. Se ashtu ndodhi një debat atje të këne në live stream dhe... Ska dërt? Dhe janë gjera që ndodhin ato në live stream me visa dëgjues. Dhe kështu që
Po qa me bëne? Ne jemi moderator, ne mbajmë emisione. Qa është? Tani nuk i kemi 4 sy me pa dhe live streamin, e shofim po... E shofim duke më separ. Mirë. Klodi që më qonë zemra aty, zemrën time, loçkën time, shpirtin time, përshëndes, familjen time. E përshëndes e vllajin tim voglin këtu që ka ardhë sonde se... Kishte një muaj atë që më kishte i nga shpia. Dua ta bëj një përshëndetje speciale sonde. Dua ta përshëndes mbesën time që i mbushi 2 vjeçe. Stelën, i uroj edhe 100 vite të lumtura. I uroj çdo të mirë në jetën e saj dhe se e kam prit vet me këto duar dhe sonde nuk u ndova aty pranë saj. Gjithsesi unë ja uroj nga zemra që të ketë çdo të mirë në jetën e saj, çdo dëshirë, çdo ëndër e saj. Urajte zot. Ti e realizohet, dhe të është e vogël, se sot i mu që i 2 vjetë. Mm-hmm. I urejnë 100 vitet. Me gjuhë sot, jo nesër. Nesër me nesër, që nesot, këtu jemi. Jo, po bëjsh aka, po mëndoj në momentin që do të kemi hapsirë të shkurëtër prej telefonatave, do të dëgjojmë. Por ndrysh është për momentin në kogja linja e zënë me telefonatat tjera, ti e pe edhe vetë sa të deshtë në prit. Edhe... Pa tjetër, të falëndëroj shumë që më dhe hapsirë. Të lutem. Edhe bej kujdes se ku për ty. Papa, që shkime të mos e vrit mendjen, unë jam burri martum, nuk ka ma këtu vili. Normal, po ti je burri martum se na martoj hoxha drejt për drejt aty, edhe baba im ta uroj, apo jo? Papa, tjetër më. Gjithçka ishte mrenda asaj, unë i tham shpesh snikersit kur shihem, o zotni, nuk u nguzën e femnat rrugës se unë jam burri martum, nuk është ashtu mo, qyshim kanën. Se kit snikersi ka fajt, aj po më shtin minguc. Krejt snikersi ka fajt, aj po më shtin minguc femrat rrugës. Son si kësha nguc asnjë. Po e di, ju kam par juve sa 24 orë në stop bashkë. Po ikten. Hajde, përshëndes. Falenderit, përshëndes, emision të barë. Edhe juve, mbrëmjet e mirë. Falenderit. Ishe me Ari, në përshëndesim dhe fenomerojmë shumë për inkuadrimin e ti në programi, dhe shirojmë martime disponim të mirë. Në përshë osnik, njerëzia të rrehin, veç shirë jëtë krejt. Ashtë këtë disa dhe gje pullën, e gjeti. A për të gjumi? Për të gjumi dhe në skajt, vile, ato. I ke qenë. Mirë është. Mërtuar dy feshtë. Dy feshtë, soj hira, rring. Burri po shtat gro. As i gruaj. Ka zë diçka orë do mirë. Kalash në gruaj këtë çiki kujdes. Ere. Kalash në kovi. E sa jën mot më vrau desa. To këto jesën vam. Në pardon veç jesën këto lafe. Te ki po, ko jam i rënë fort tek si ti liçet. Se mot i rruna për çata. Mi e këndët me hikë, se në kritikaj e orë, a i të gjusi para. Po, zëtë reagimi. Po, ata, më bo pedant, jo, atë, më dollë mi mjekërsi si dreqë. Në jo, vëlla. Jo, ty, dhe. Edhe plako janë që ashtu ka njerë që më farë. Po, si tjeki po, ka njerë unë e pritoj më rruhe, lukë që ashtu ka njavë dhëtë, më një avë më bo sate. Edhe, më që farë që ashtu, a, që e, po, si shko me këtë mjekër. Po që fa shkohë o prindë, ka rrujë dhe. Që ke puna si të tërë që kemë bërë si shkohë, po që është e mirë. Aha. E dipë se... Se di. Po janë su pëtjes me kom pedant të rrumë, të kërumë, të kujdes, të din. Po zdo me hëllë që i pedant që i rrumë, allo. Po dhe pedant më nështë di me gonë edhe i rrumë, po me gonë pantullat njënën të kurës tjetër në kom të e kurës. Kupë një dhe. Mohabet veshesh stili edhe paragjykimesh rreth stilit veshjes. Mohabet stili veshjes. Aha. Çfarë më thon? Çfarë çka kam çfarë thon? Po. Për shembull, kom çe vesh, hello, ka kështu hello, ka pinte, më nga. O zotë, rrafë. Hello, nga pink, edhe dhe nëjtë komë në mikomë. O, diqa.
Ja. Së e së qasë një njërë për ideje për që sotë. Pu. Longa pink. Kalmë me pisa e rëvë. Ta më zikër ato grate e mi lëshevës. Më s'falë dhe që të jetë të kaste. Rikër. E, po mirë. Do më hanë të e qështu ki qëkë më vërë. Ti bëndisha më të thonë se ti e tinë që zhveshna. Po, jo, ma në shumë a i para gjikon tjertë e kam kuptimin se... Po, në njërën që zhveshën tjertë, a jep në i farë ideje me ndim për ta? Jo, me të thonë se sam këtim më në përqyë që shumë përqenë në së pak. Se ndërru sistemi veshës dhe më honë, i kanë morë që o femë dhe kanë morë këtë mëtën. Moshkët. Po, moshkët. Edhe njëri për ka bëndja këtë përgjën, apo jem qytet për menu gjë femën për ngutëm, këtë e shqyërëm për në vitin. E, zë që më kujtove një që si rasti. Shkollët mes me ishëm, snik. Me një shak të u këty për shkollës, për i gërmis të poshtë normali atë edhe ku është të ullëshu të poshtë në kam. Një ma shkollë i kishë pasë që është të pantollat slim fit, po a i kishë pasë flak të gata. Edhe tash me një shak temin, të u zëzot këneshëm një kong. Qësh është aja? Që ta li dhe ta zgjith bistek, unë diska që është edhe. I bëke si me ngu sa ta, vishkur e ka këtë i krytë mjekrë, në kishë pasë sot dreqi. Kështë, unë aaa! Me të më gjemë së të kështë të është që si a kështë o femën. Të si a bëjshë në valej mëtër. Më valej mëtër se di dhe që e vla. Jela, se e zeshte, është në këtë të rinjë në balë. Edhe përse nësë, atë se këna bollat me këmë qene këto asyra ato, për në qështë me në pëngën se... Në ke di në lo moshtë si moshkë, është më veshtë të manë si si njeri. Jo më lëbit atë, jo me veshtë si badit femna. Po shkuj një veshin dhe t'gollot ati i fund konga ati s'pe di njera është me fustana me të është. Balaj pa një mutë shumë katastrofë. Ja po, kanë orë dosane në modë do stile haj. Nuk e di ata balju një sënë shpe, o mlëm i di, s'in këta s'pe mlëm i di. Ja, me ima, të zinë do më zë këta kulera. Zanzi, transi, krejion po. Ja, shumë keq, për një e të shojnë pantalët, ja, a petë ata që për shojnë honë t'i qysh. Po që me bështaj që për ljepitën, o më. Allah, ojmë shpetinirit, që kam i thonë ati? Po dhe? A mosh këlla them? Që tha Linda Majerët, ata i parazikojnë në Amerikë, thonë pedera, gej. A bëdhin? Që t'i vesh është slim fit të ngusht, akështë? Ti e thonë gej, në këtu i thonë qiko djallë. Qiko linë, po, qiko djallë. Po të lepo se shpetinirë, asë femën, asë moshën, që në që në gjë? Jo, e vërtit, se kuptojnë vëllaj që ka ka të anin. Aja, nuk e di që farë punë mërë të nëvoshe njëri, në që asë të lepit. Dive që, si do mës tani për neve me shkujt me kom bashkë qasë shumë lepit, është edhe pëngjes mëre. Zda është pëngjes, për. Udin. Nuk e në uja me vlo më mund lepit, atëve. Dhe që që të i qipë në vegë, të i pantot të të këqymi vegë. Dhe i sot këfu të teli. Kërdi që qesë në teshër në teli, përse të qalë. Parë që ata thashtë dhe në tjetën që mund me konë ujra. Po në fulli snikjerësi mas mirë që po fulli. Po, për dhe sa në snikjerësi. Po në përserit. A po, haqë se ki i joti është të vlo. A po, në regull jem. Haqë se në rejshet që të 2-3 ditë, se po qaj, ka shtu kështu ka shpije, se garantien zonë ajse. A për dënja? Ujo, për femna së në fulli, për femna i parazikon të veshja. Ato që jenë vejsh hëllë të shënë, për mënej... Kështë hëllë... Kësi, qelën e shkurt e ato tjera që jenë këtë mluta, super mluta, motër mëslimona, dhe asi... Apo se ki problem, cëla dënë e të vejshë qështë do? Të cële, po atë shien, të kemë vërët pak edhe për familjes, to soja pleje. Po ju, këtë familjes në bëmja lënë, se në shpedele mlume e vejshë në krejtë. Ka ndo dhe rrasë që i kumë posem, po të fulli për shkullë. Ta. U orë dhe lojë, ka thonë s'ka me këtë që i kërë jetë ojti përshim gjatë e këtë povë, ka erdhë mërë kjetë. A erdhë pëjtë filatë, sa që u bua. Ta. Dhe që më pengu më pengu në përveshe ju, shumë kështu që i grimu dhe në te, për që e më pengu në vetë. I pëqesin ka i pashtë të këtë në shtyve. Ta, fasalt krejtë. Që e atë te, për vjetrojnë vetën, si e kur gjithë.
për menim të jamin të ashtë, ti kështë të kështë përti ka që ka me i kapi. Me i kapi, me i skapi, tonat. Qimë shtë të dinë që ka me i kapi kë, kë biletim mas mire. Me i kapi po flasëm gjithmonë, se e ka afarë shpisa aty një asë salon që në reqim, për sëta. Selvetin e kam gati. Bra, më zbë reklama të. Ski nevoj me bë reklama. Selveti është një grua fishive aty. Aha. Po se zote mërse për qatë ush. Gryja i zotit. Që e ti sak? Non ardhenet. Ti dhe ardhen. Ovi, ma dhe ti se... Mëjdo në e gjitha që nisa. Aj, sit. Sa mire që është me ta qitë në penal dhe mësme mujtë. Jo, se më shkej me një atë... Ai dosti jote, s'po kesh këmë. Ja, ja, ja. Se ai s'ka vlaj sak, që t'jemi në regull. Ja, pa mirë, qaj. Ah, okej. Okay. Mirë është vesh në që është dani, desh në që është dani, që të rëkenë. Zjelja ju është. Qështë ju vjen, ma kolaj. Edhe t'i përshëndet e këndushe, lypë të cilën këndushe. Që ka? Shëm i këtë këndë që egzistojnë. Aha. Derin nisëm rama. Dok në burë, dok në thyrni ju se na, ma kujtani tani, kur thyrni pja ti, ma kujtani që do t'ju përmen. Po haraj valo. Ski faj të Toni, ko faj? Toni. Do t'mi mi nëzit ata, mi u thonë Toni. Bërtit ju thuj, që në thyrni avnim pak, e Klodin e bojnë laf me ta, edhe përmeni pak qatin edhe. E bojnë edhe lidhëm edhe me atmosferën ati. E cikur na qësh për përmenim live streamin, kur po thrasim, ta që po thrasim për live-it, qashtu është edhe ati nivel live bote qatin. Se ta shtunje ka për rypin edhe ju hinë. Vipe, vipe, vipe. Kështë të lënë e para, thuj. Po dhe pra vina që e di shkjeruan, dhe i sasë. Qashtë edhe nga s'pi përmenu, shumë ta një thojnë, hajtë se s'pëna... Ata s'pëna morin e përdur, asë nga s'pi morëm. Ja, po të në komat në aktiv, po të mi përmenu, se nga s'pë jim, po të në kuqatët. Qashtë? Kjo po thuj se hish. Hish, valaj. Une jo e jo. Me kona nina në ikshëm të men, mashka është për problem. Po pisi nga mërdu në një mërdu. Pa, ja mos, s'pon alon, nuk pon alon grat me hi. One me nëzemura dytën edhe ta me 100.000 telashe. Ja, ve, nuk o kjo në regull. Allah, pa problem me kjo ati. Se qa, ke kjo pun kështë? Isha Allah, di zje vebat një mund. Isha Allah. Amen, isha Allah. Aj, me nëzëspred me mu. Shumë solidarës koko e qenë vlaun ka, që thuti. Përshëndet ma dhe që gjevi bërë. Falem njerës, falem njerës shumë. Po da bo me dorë. Falem njerës. Hadë për të mirë, ha? Hadë, ta qenë njëmë një farë që të qenë zdojtë. Po, po, e poshë, e poshë. E poshë, sa më këshit bo ashtu që si vampirë. E kom po... Me të pregatit për tritën, jo për tritën. E kom po edhe ndiko një postim në live stream, as diko diko që kishë qit. Një gjënë se. Po s'komën si. Ja, valla që ato. E kom po diko një komenta, se që është te? Komend, në është ta. Komend, komend, komend. Ja, ja, sen privat është të tjerë. O, nuk një gjënë. Te kipë një para hunsh. Po, po, para syve më zveshve. Këtë jemë. Mira, një më të më shumë. Gjide, gjide. Ndëgjohemi me të mira. Për të mira. Ciao. Ishim me Stikersin, e përshëndesim dhe falenderojmë shumë për inkuadrimin e tim program. Vazhdojmë tutje, duke mirëpritur telefonata tjera, vazhdojmë duke ju mirëpritur juve, miqtë të dashur, të inkuadroheni në programin e sotëm. Jemi drejt për së drejti, akoma po vazhdojmë të ju mirëpresim. Përshëndetje. Dhe në këtë moment e marrim në inkuadrim tjetrën telefonat. Përshëndetje, mirëseardhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Në lemrohet. Urdra? Kush në lemrohet? Kë kemi në linje? Jem Korabi. Merë nga Korabi. Apo jo? Po, jetoj Rabi shkurt, se shkrujt, a komentove dhe kë radio juaj. Aha.
Mirë se erdhe. Mirë se. Mirë se u gjeta. Si jemesh net? Si kalon? Mirë, faleminderit. Juve si jeni, si kaloni? Mirë, ja kështu. Vërdallisë me lart e poshtë. Mirë, mbahet qefi. Faleminderit. Po jo, nuk e kisha në mendje të merja, por ai Armendi më acaroi duke më thënë që gënjen. Pse që gënjen? Edhe prandaj mora se unë vash një mendim timin për femrat. Që mua personalisht nuk më pëlqejnë shumë gjyveshura. Bukur. Edhe ai thoshte, po gënjen thoshte për të... Nuk e di, mendimi ti kishte një mendim të pruar për mendimin tim. Mirë, me gjithatë ai do të vije pas teje me sigurinë e thirrje edhe do ta dëgjojmë edhe mendimin e tij. Ai po jetojmë në një vend demokratik, të gjithë kemi të drejtën me dhonë mendime, mandej edhe me urë diku. Jo, jo, normalisht ajo s'diskutohet, por është pak sa e tepër ti thuash dikujt që gënjen kur jep mendimin e tij. Dashna mënyra e shprehjes ka qenë pa artikuluar më. Pra, është këtë po them, do është pak sa e tepër kur ti thuash dikujt gënjen, sepse dikush shpërndan një mendim të vetin, që është mendimi i tij, është e drejta e tij të japë çdo lloj mendimi. Edhe për këtë më nuk më pëlqeu. Kupton? Po. Ju falenderoj gjithëve, jeni një radio super, ju kam gjuhë dhe herë tjetër, por nuk është se kam komentuar se s'm kanë bërë përshtypje mendime. Sigurisht. Po sot më bëri një përshtypje i për femrat, që po fliste për femra, për meshkuj. Normalisht, as meshkuj nuk është gjë e bukur që veshin diçka, sikur e the edhe më parë ti, që është pak se si kletshme të veshësh diçka të ngushtë. Eksakt. Sidomos po në meshkuj është gojja shumë si kletshme. Sigurisht. Se tashti territorie me ngushtohemi shumë në të gjitha anët edhe është koha problema, kupton? Normalisht as që bëhet fjalë. Për ata është unë çuditem kur isha shumë ngusht njerëzit. Hajde në një farmase hahet disi, po jo aq shumë se femrat edhe. Jo. Ata është. Po un jam i mendimit që mashkulli femra duhet mbaj disa, nuk po them që okay, të bulohet e tëra, po problemi është mos ta egzagjeroj me robat me ekstravagancë të pruar. Exact. E kuptan? Po, hapje shumë shkurtimi i fundeve, mini fundeve gjera, a dojen sigurisht egzagjerim për dikë. Unë personalisht, unë ju rej, ta gjera ju rej. Po kuptej. Megjithatë, një mendim i thellë i meshkujve mund të thotë, po ha se mashkulli edhe ty takon më i pa. Edhe mua dhe ty mund të na. Normalisht nuk them, po që ti thush dikujt që gënjen është pak sa e tepruar. E kuptoj. Normalisht, po për shembull mua, un për shembull kam atë që mua nuk më tërheq një femër zhveshur kur. Kuptoj. Mua personalisht. Mua më tërheq një femër që është e veshur normal, sillet normal. Edhe që më bani një loj stili këgja dhe veçantër. Sigurisht. Një kuptej. Mirë, Korab, më thuaj këngë do të dëgjosh nëse dëshironi dhe këngë do të përshëndesni nëse dëshironi prapë. Qëfar këngë që duash ti dhe u përshëndes juve dhe gjitha ta që ishin duke komentuar shparë. Faleminderit shumë. Uroj t'ja kaloni bukur dhe gjithë mirë. Faleminderit, shëndet për juve, gjithë të mirë. Faleminderit. Ishim me Korabin, ne përshëndesim dhe falenderojmë shumë për inkuadrimin e ti në program. E vazhdojmë tutje duke ju mirëpritur. Juve miqtë dashur, dëgjues nderuar, që të bashkoheni në program, të inkuadroni, të jepni mendimin tuaj për temën e sontme. Edhe kështu radhazi ti marrim të gjitha mendimet tuaja që keni për këtë temë të sontme. Ndërkohë, kemi tjetër në telefonat në Skype. Përshëndetje, mirë se erdhët. Uiu, kush po mendon? Kush po mendon tuti për ty 23 ora? Ba. Po, sa që do pa në zona ora? Ma, dhe tuti, a, va, e tuti. Ua, pa gjallë poni, nuk jam së te. Unë jam bukurojë. Oho, unë i keqa, ane. A i kare, për tu, për po të plotë. Ane, tuti, unë e gome kajtë qëtash. Ja. Kam tip. Po pagam atë mëyrin. A më dhena të pagam atë ajatë me ngjyra bukra. Lula krejt.
Po, përëm ditë që t'ka ma i me. Mirë, falemdhe. Jo shumë, jo shumë. Ty si je, si ke kalu, a je lodhë? Mirë, vola, jam kënohët. Je kënohët. Po kënohët dhe për shetite, në kanë drejtë një për një takë, në takë nohët. Po, jetë një për kënohët. Super. Me lefote të të këmë dohën, e vëllë të të këmë që të lefote. Va, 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 bravo, bravo, bravo. Vesh kënaqo, vesh kënaqo të të. Va, va, për të ingjinja, në më bëjë një lefote, po së në më bëjë, dhe këto vlasë të rëmi shvila njoni, që pasë shkola për asërë, dhe të një për dohë. Ma lëta që të, po përgja, me të ingjinja për asërë, dhe të bo blokë. Nuk mirës në ata një. Fjalli. Po kuptoj, po kuptoj. Po mirë, hajtë se mirë është, s'ka lidhe, me rëndësi... Me rëndësi që... Me rëndësi që folim për ty qasë. Me rëndësi që folim për ty qasë. Unë e që vjetë në teme e jetaj tanë ditë të folë ajtë personë. Në të bërë në në bërë në lashë. Dhe përve gjëmë të kërkullë e se në kërë. Sa folin tjerë të vëllinit. Unë e kom të të mirë se përve kom të bërë. Ani, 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 e kam vendimin të atë. E, po, baga, pra, mos ma kusik. Ki, kënë të plëtë dhe gjusë dhe së një, mos i, pa, hi, ullës, së të të ishte, mështi mund kërën shumë. Okej, që është dhërë, s'ka problem të ti. Mirë, atërë këndër me përshëndetë dhe cilën këndën me dëgju. Mëri, mëri, për atëone, për te imë. A, për te imë? Aha, unë kështë s'po, dhe thash, kështë s'po do me full. Po do me shku. Mirë, a tregom që mendojmë për veshjet e njerëzve, apo veshën mirë, apo veshën bukur. Së të mirë e ko stilën e vetë, e ko jetën e vetë, e ko shirën e vetë, nuk mund në provoku kërku në hitin dhe unë e s'kom tje kërku në mësu mu, asë kërku në ka tje në mësu të ute, ose adhëni, ose tjetëri, dhe që ko sa flasë njerëzve. A, super. Unë për veti që është veshën e punë, e ki po fatë të veshën e veshën e gjithë shka mund për tjallë, edhe se pëse mund për tjene e kjerë, pësë mund mos me këmë që që dojë të jetoj jetën e vatë. Unë për jetoj jetën dhe me, se unë e më knatë të dikur, jo vë, me të knatët, pësë se të kënë kodë dikur për të knatët, vëlla, ku dojë të shkuaj, mos me zërë, ka dojë të veshë, veç mu je, mos të më përzirë një temë, kërkush, edhe më kërkujnë e si përdyrë e një. Që kja përte, më pak pika që kërte të së kërte të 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 djemëtë, apo të pëlqenë djemë që është po veshën, edhe djemët ka njerë këtë e prurë? Po veshën është gjithë djemët mirë, gjikush veshët mirë, gjikush nuk veshë, po stili dhe atë, po përpagam. Që është danë, unë për një gjithë ditë në të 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 panë kjo më veshë, gjithë, ku kërë të atërë për do Më të paracikujnë, edhe të thonë njerë dhe të këshirë bëso. Kur t'i vëllaj të krepë, më t'ga bëni me thonë njo, dhe që pak, kjo për një një sësë së gjëra. Ake. Da bënë. Edhe kur t'i vëllaj të krepë, më si këshirë, ne, jo, ashtu, jo, kështu, jo, kur foli, jo, kështu, s'foli, nëse s'do me fol, bo një blok, nëse do një me fol, për një privat, edhe më s'foli, jo, jo, përren, jo, s'përren, se njerë e kom që ashtu që? Unë e ka mi fa bekimit kësh por që shto kjeve plakë se ta bërë që punë e blakë të pari jo jo, jo bërë po, do të një marrë me qëtësi pa funë një avondit nuk ka nevoj më bënë në rrës kërkush përkursi po jo, unë e të lezova ati se unë armenit pak një rrëbës e më shkoj pak një një e va më shkoj po dëshke pak me jasë pa që ki dhe gjusë e rritë ka orë që kjo pjala për gënje për mua është shumë e keqe, ama duke pak njëri me qëtësin marë pjarë. O tjera harë këmi po, më të rëvëni se unë e vlakë. Mirë tuti. Oke, këndën me përshëndet. Se këmi hi këtu më knatë, më argë këtu, dhe të keqë, nuk kam e njërë përvejnë. Me qëtësi. A kam e mirë se më knatë. Me qëtësi dhe dashuri. Normal. Këta ka dalë, këtë fejnë të shkojnë, atë që të kështë, oke, qështu, ka dalë, këtë më më knatë. Normal, qërë e tuti, trap, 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 s'ka, ka da ka dole, krejt bohën.
kejt me seksi, kejt bombe, me njetër kena me dekje, sot bërë njetër kejt i lulli. I kërejt, balaj, që tu kena me njënë? Me në metë një kalemi, ka po në mirë avnija, jesë të uta, jemë po, u kukurë që që të kam dekje, shumë ka s'ka bu. Sa shumë në banë, që shtojt me ndimi jemë, se shumë për hinë lakë të strina, për shumë për pujo me lalte, me hi, me ke kesë për bekimi, pa një përshëm bekimi, se s'po, se pa ti pa kështë të në mëzë, dhe se ke pa gjallë, pa lëri. Ok, tuti, në vajgjë. Thunë një mua pak ma shumë, me në dhja, me 40 vite. Dhe edhe ti të kena posë drejtoresh një farbohti? Një farbohti, këm posë drejtoresh, po. Jo po, ma ka rëzëjtë me vëzë dhejnë dhe me dhejnë që t'ka me. Zali, këm si t'pi punë, zali. Këm me një fakt në t'jekë në posë që asë një shumë vëtë një. Qashtë, qashtë. Qashtë, si të mos me ty, me renushën, me lente, me avnijë, me ladë bëjnë, me islamë, më shaj të mu. Këm? Me se në knallë, vëzë zotit jetë për vlefë, Qështë të për dojë për më kërë shosnija? Jo, atë shosnija për rejë në skuallë. A, që ju kalonë, ju kalonë. Këtë kalonë. Po, për falë të më të marë kohë shumë. Oke. Për shumë të familjen ti me shumë shumë. Kalonë dhe? Eto, për shumë të ashtë të jetë. Në familjen të në këtë të që e për gavë jemi më dhe kubë shumë. Oke. E për shumë të arin shumë, e thomë arin. Valla i të pagodhin më së tëtë, se të ta muare, se të është njerën shumë i mirë. Të njerën e mirë e gjatë gjithë, të kje të kërkër në gjithë. Kalëzën me të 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 të. Në shpi më së tëtë, e kom pagodhin. Që e në të të? Ruë i dhujë të ta muare. Ja, kur në gjithë të të gjithë, o, më së të të. Që është të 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 të. Jë më ta i gërë, më bëjë. E përshëndet islamin, po anë i se së përshëndet, po a ka i gërë, po anë i këtë pak në vëndë, amo, pa ka i gërë, po anë i përshëndet së shumë familja, përshëndet më në bekim, drejtori, po anë i ka hukë, asë kofë, asë më në shku, unë dhe në bukë qëti, kur më zëjëllë, dhe putu, dhe zi më për në anë, E përshëndes të më shumë pak të ka, përshëndes shumë ka zemja. Falemderit. Përshëndes dhejnë në gjithë shëtërinë të tonë, i përshëndes gjithë këta në këtu në shajan të lastrinë, në që dojmë, e gjithë ato të ngojnë radio bëkimine, i thomë knasë në argë të tonë, e besë në së shoni të aftë të sëmë këtë. Qa është e vërtet. Edhe të përshëndes për kongë, Samë kongë të piqa më shumë të njëve. Hajdi, fëllam njëtë, piqe për të njëve. Se dëmë të pa kongë e une, duhet pa dhe kohë një kongë të shkoje. Eqëta, kongë. Oke. Mirë, falemderit. Falemderit shumë tuti. Falemderit shumë. Ka gjë, edhe të falemderit shumë piqisë në more. Knasi. Knasi që bishë rohë. Adje, kam krasyrë të plasë shumë e qitë. Falemderit. Në asë një radio, i këmë rrëmë më këtë radio të vlogë, përveç të të sa jem të fërë. Bravo, tuti. Se, për... A përgjim për qëka se të mësë përka njerë dhe lëmi, përka ti për folë katë një, përka ashtu, përka ashtu, e... Një popagallë... Një popagallë e ki tutë si ki dhe... Normal. Jo, të bëjë një për shamë, të bëjë, o, dhe të për... Shasunin të mirë, të kërta kërë shasunin e mirë. U, një vetë që atë kongë në mërodë me, kur e kishë asë një në mirë. Meda, sinoni. Meda, ku shë kënanë? A një në mërë e ka në vjolta. Gjili, gjili, a vjolta, që ashtë a vjolta. Vjolta, kur e kishë asë një në mirë, sina. Oke. Në rego, falemderit. Falemderit, gjithashtu kalosh mirë. Qa, qa. Qa, qa. E përshëndesim tutin e falëndrojmë shumë për inkuadrimin e saj, dëshirojmë arktimit disponim të mirë, është ora 23:34 minuta. Ne jemi akoma drejt për së drejtin e do vazhdojmë të jemi deri në ora 00:05 mesnate. Do vazhdojmë të ju mirë presim, do vazhdojmë të i presim endimet të juaja, ide tuaja, për temën e sontme, edhe bashkë bisedimi do të vazhdoj deri në ora 00:05, si që u thashë.
Vjen telefonata tjetër. Jo, jo, thash, deri në orën 00 do të jemi. Deri në orën 00. Valla, a ne do të vëni. Hajde, çfarë bëu? Kam ujë domi ty. Me ujë, nu, po jeni më bën njerëz apo s'ka lidh? Jo, non, pa tom, çështë. Po, jo. E kom qel, për nime, du me bo publike se kom qel kursin e pikatës. Po mëso është prej mami, ta? Pa sa zote për mëso dhe kom morë, sa në matin 85%. Mu shë gjys për gjys. Do me thonë me pas krytë e malë si temin, ti për rëkshe veç. Pa sa zote e kom krytë matë malë si tonë, në qësë për qësë, sigur të më rëkë në nga kutën. Qështje? A u lodhe? Ishte njerë edhe me pirun, kur pëm gjunë, qa që vogullë o piruni pëm rrë? Koku, ishte njerë u i vesh, se pëta në kumë në vesh. O, vëllë, pa pëm gjep me ngu në vesh mu bo, me hath pës për prane. A, me vëllë piruni. Jo më rrën halë me që të shkrep, që 10 minuta e më të dhezit sigur, sa me bo. E, s'ka, unë e i adi halë i vetit i lojtë du 3 shkrep, zanë për tavelin edhe një në gjep. Unë e i lojtë ka 5 shkrep, që ku qkojnë punë pasha zotët, pas një akstajta. Kejt, për dhe të ti marë kolegët e të e ati. 3 vete pim kejt do honin për 5 shkrep, sa me bo. Aj zotë i narujt. Shkove i dit me i dosëm, pasha zotët. Ski rrenë shkohet e kama jeri, merë i shkreps, shkëshën kjerë me marë të cigare, se gjithë mund nuk e mojë në gjemë. Okay. U gjemë në përdozma, e lehra isha shkrepsën aty. Kërë u këtheva në shkrepë, besë 24 shkrepsa për të rinë dozma. Ku, po ti pas ke shku në dozma, ma gote? Po, jo, në visë një për shkrepsa shku. Ishë me marë shkrepsa pas ke shku. Tekel. Në dozma dhe në dekë shkoj visë për... Ndoth ma shkoj me mor shkep, se ndek e mor dohomi. Me, kishe me angër gulasht e ndek, a i kipon gulasht të shkoqen. Pasha zotën të shkoqen atë gulasht në angër, pas për desin që e shumë. E kanë leo njerëzit zërë, po pritojnë me dek. Pasha zotën e boshtoj t'i dhe me dek. De, s'po ta që e 250 dhe ti me kuzhe. Ti e që robë një zajza. E, nëndës. Qyrë vlatë i 7 grada, mi marru një grati 7 metra, drumë nga gjarë presi, pa ty po 7 grada. O zotë një, nësë kom ble dru si vjetë, do të mu martu, se ndryshe nuk mërë në mërdihna. Po shë zotën ta unë e më të mërdihnë, që i kohë i kom shtru 7 pjohë. Onë e dejnë dy më riva, ka ta ka dalja, javash, me kalimin e kohës, kësmet, dejnë kohës. Po, ti përhegore aty me kejtë beqarë që ka jenë aty, po që ju kom pa jo në ishkereti që se s'me martu një dhe jo. Bënë allë, jështë. Jo rënë, halë dhe ne mu martu. Alloj, jështë e një, ja? Jështë, mu martu. Mësë mu martu, po do të më rënë nërsi si kam kështë e nga gjemë. Po. Zë për martu, për në hadreqë, për më shenë, për gudzujnë asë me dhezë cigorën mirë. Po, e kom gjeti ditë me dhezë cigorën tashma mirë. Hajde. I kom bo dy zorë. Për i ka u qitë kur dhe i ullë, dhe i ndrejtore. Njonën për qesë cigaren, njonën për gjujë dymi. Oj, koqa. Një varë enciklopedie e mirë. Ajte, po, ideja zë ku vaj që... Bade ava nuk në thonë, të shkliu t'i gjelozën se... Aja për thotë të rëndë mami, a vish me gjaku në botë nuk po. Një mele gjakova e mirë. E gjakova është të mërni në botë, ashtë unë e kam shëtit këtë botën, hama unë të jam. Po, edhe ti si une pas kështë dit? Pasha zote, këtë botën e kom shëtit një kompjuter. Po, që ishë jam përveç Google Earth-en edhe të e silë. Po, për zote, veç për silë, e të hajtë vëse e brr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 
po nuk po muj me gjithë. Vesh këshore dhe ku në konin gjyre gjelbërt shumë, qa të dije që në gjungëll në ikon. Ola që shpës po shoka i herë mirë, këtë gjelbërt mu ka bukë. A i kish papi në polici hash hash, tha, këshore tha, kur të në shonë semaforat e gjelbërt, tha, lej tha më kalu, tha, e për dhe në polici, tha, i shonë që si me hash hash e pitë, ti lej ka tha në dy anë, tha më kalu, kalati, kalati. Ju ka duk gjelbërt të nantë. Nuk ka gjelbërt. Po që nga ki përgatita nga kështu e mesë. Son të po këshyrën për veshje, mua betin të veshja dhe parajykimet për veshjen, për mënyrën e të veshurës. Shpesher parajykoj me a qka ko ka vesh kjo, a qka ko ka vesh kjo, e pse kjo kështu. Ola pasha zotë avni, a folim drejtë. E rrim shtremt. Kejt në majeshkuj të majnë. Pse?
pse se ne na bojmë kështë se zdojtë me i po që i ka që shto beshme hullë. A krejtë si pishojmë, pihopim sytë, zë gjillim pihopim. Po, po, me konë mundësia dhe një dioptri 12 që javënojnë syzav kështë vetit. Po, shkazot dhe 12 që përmë me bo mundësia edhe kështë se pikëqyjnë të shvithojnë. Turbi. Me qitë sënjën ta. A si teleskop. Teleskop, edhe me gjasi i këqyjnë. Po dhënë që derin, derin pore... Po, të rrëna se po shazotë në kodë, nuk shumë ardita pa poj që i këtësh me hëllë. Paj, po, veqëre, valoj, përne me, tash me konë me u bore alë, okej, nuk po thëmë që s'na ikona, se moshko, jem të adresi na ikona, po veqë edhe të banë në siklet, të banë në siklet. Po, po, valoj, po, se, tash, po folëm hipotetikisht, shkante të një shok me e pini kafe në shpit ti, edhe pezoj motra e ti që lënë gati gjysën e gjoksit jashtë. Kur të vjen me ta shërby kafën ty, shtele gjysa del, jashtë edhe ma që kash. Ja, ata është i po të qëtën pozit kjesë, o shpirt. Po, ata është i e ki pasë rostin më tronë si të emin jo. Hajde, shpirt, shprehu. Të kesh orë një lakë e kanë, të na më safirë dhe ta kesh u zotit, ta shumë në ullë për bolë, minicë dy gjesë nër belë. Qytë që minë. Hadraq, këqyrë për pjetë, gjyksin gjysë jashtë, këqyrë të bërë shka me këqyrë. Po dash mund shumë milion me safir të majna pasha zotës e s'mujta mu mu të... E po, apeshe, bolta kona me po gjithka, po kur vjen qëtën pozit... Po qëlloj një lakë, që për qëtë vujë e s'pëmanin... E valaj, po veqë edhe ajat qëtën pozit kisi... Po veqë, a ki pas e thujnë të... Ta është përfullin për vetë delë energjisi ma shku që fernatë... E më kalu në një go për shemë në delë energjisit më dheshë... Po... Nuk të banë nëse deshesh, nuk të banë bukur një femë, Lëvnet. Si e ranke për të nëtë, atë si dhe. Pasha zote, po. Po, okej, bo, reale është ajo qështu. Jo mërë, po, ma shumë tashton kureshtjen, kureshtjen një femën ma e veshën edhe ma e mbullume. Se i hinë studime vathu që shmën me kanë. Se sa ato që eshe, kureshe e denë mo, qka ka, vëdhe e po një e tajtë mo. O, pasha zote, më në avni për thëmë drejten. Në më shku që më bo bukur se gili ptera, se pi hapin ty të zidzillin, pi bojnë apenali në kjerin, në ty dy gjonvat, pi qelin muzike, në ty në katër bazat bjën shuj. Po këto janë kolorane, bëse ja vëlla smakona. A ti kusht thunë qështu se smakona qështu? Kështë që shkajnë beqarë së korone. Miron sujnë e femne, me zonë e femen, se pasha zutën, veç si ta shë fil që me pas me po e letë telefonin të të kuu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 u
mësojt ajo që ka njerëz për nime që i pengon. Aj, le ma far pengu më bëllek të shtu se e në pasha zotu. Aj, plaki të edhe dje që nisha sot të të boqë shtu, e pe pengon një të ri. Le bëllek të shtu se. No, shta? A të gjemët, unë e veti kom vesht, ashtë full të rejtën, të gjemët, kom vesht tjesha që shtu si kule, se për thëmë, për tëllë të gjo. Kom përdur një 2 vjetë. Vise, tjesha, ma të kënesh me s'ka pasë. A di pse? Si me kom patu? Jo, se hi ka flati aty në për pantone, e në kësë nukon të delë të kalim moshit. A dhe, no? Atër e në rrisë pak veni, singona, mashkë i singona, femës. Edhe sot të rrisë që e hongë, tuk mund është me ditë anë e femën, pa martu, është e martu me. Qika, trava, gjithë, që këpën të ljurë, në gjyë, në dy të adresë, të një gjilë vërakin veti, të pjanë shumë. Pa, e vërtetër. E të në ku, atër e në rrisë pak veni, ka dojnë më bëna të shumë. Ku të shumë, më dhe ku, ka thonë jetë të mesme ku. Na dim se për shemë, e gjeneratat e vjetra nuk pajtume, po gjeneratat të rrëjetar. 90% që kanë... Ndryshë. ...dhe lindjës 85 të kënjë në pasha zote pajtume me qitë fakë. Se duke hëmë 100%. Që jo rrej pak ma shumë që ti gjelo... Avni. I shod do shkrimi të komentu. E qesi një vojtë me shamit më lume, edhe që unë do katolik të mi të komentu, qërë veç për pagesë rrinë më lume. Tëm. E të ditë. Para gjykime. Nuk e bojnë men, e, po, nuk e bojnë men këto katolikët, se edhe mërgesha të kishtë të pakurën me priftau. Po, edhe janë të mbulune, dhe më thonë, e, po, e... Po, edhe janë të mbulume, edhe pakurën për i kishtë. Po. E pse ti pi para gjykojnë për shemull tash, dhe këto? Besimi tjetër, aspekshur... Tanën. Kurse, unë edhe tash, e kanë detyrim, në morsë të për shemull kush do më shku, kështë si pas dëshirës, do më mlu, zdo në mlu, vazhdo jetën, edhe mërgesha, do në më shku për mërgesha,
Shkon. Vazhdo, ston rini jetë normale. Sa paraqekimet më të mëdha të kimte s'u. I bojnë paraqekimet ana sjelltas, po tash unë po fol te katolikët e mi. Po them katolikët e bis, po vështë. Vjen tont përgjithsisht. Po e morrin paraqekon gjithmonë te një vajzë islame nëse është e veshur në shami. A di ku i shkam pengujnë gjelo, te... Aslan, s'ka diti. Dhe i përsi janë, atë qështu se në punë përshar zotën. Po së po më rangë, s'ka derë gjelo në kam kua gjaja rangë, kështu që ma përshëndet kur të felsh me të. Shkam pengujnë, për shemëll të javni, se janë mlu me asrynë, nuk i shrien që atë u pengujnë. Po. Po, se nuk e dina o moshkolla, femëna. Nuk e din drejt që jo është terrorist, është... Po, a përveç kur të kërse... A besan që te edhe ku o grondin Prishtin? Po, ishullo. Edhe, jëm kanë të dalë prej kornerit në sedin, pra, po është fotografia i Ibrahim Rugovës, ka fiqe që aty përfundri. Aha. Jëm kanë të dalë jashtë edhe kryte poshtë të shkru në telefon, kur jëm ka dalë një ona, ishkan që shtu komplet zi, black, kështu, super e zez. Edhe këtë me ftyre, me hune, me syje, me qka pat elemente, këtë mlune, veç rrjeta, jo më shekhe mu për imranë, shkëtë në ato jo, o be nuk e ki i den që shkom këci. Kështu, uff, thash, po dres që e hong, thash më tute, a je njere, a krokodilla që a je. A dhe në... Së thuti, a spedi një ora në halë, përse ta që aty më pengujnë shumë. A shte, pra. Se është e mbulume me një shami, edhe gjyshe e me e ko shami. Nuk Po, besa edhe të reja dhe kanë mojtë nëse flasim me traditën shqiptare. Unë shollë, e kanë mojtë që kanë pasur pa i mojtë kanocet. Veshjet komptare, veshja qësh është... I kanë mojtë për shumë kanocet, i kanë mojtë atërën për shumë burat, tirsht... Plisin, ajo, kjo, super. Që kjo është të thash, të ndër shqiptare të morim si parëgjikim shumë dhe. E ofendojmë, ku është mësë me ofendojmë, që ka thash? Për shumë që me ofendojmë një vajzin së është emulume mbluhet veç për pare. Edhe që me mbrojmë një vojzë nëse është desh me lakurish, thujmë aja kjo kuha a mija. E aja që mas diskotekët, që ja gra, dejnë marihuane në heroinë në tes në doktë. Pa shazovë të asë thutë, e i sot, ju, atë një beso se ka jarë bëma dhe disin jetën të jetëj. Vojza, 14 gjesore i shuish, tu putë për shumë me i gjallë në cep të rrugës pa pikë morë. Që kjo është më tarë morë, jo përsh veshje. As mu, as ty avni për shumë nuk të banë njeri. Të vërtet. Veshje në e ko gjithë kursi simbol. Po karakteri, mërali edhe sjelje të banë njeri. Që është? Po? Se mundet njeri qështë dhe mu vesh, mundet në dasha dhe mësu vesh marrës. Unë e pova bile parës që në zëj bata një ake në live stream të komentu. Unë e kam kaluat kohë për shumë se edhe për porën në qatët e vjetra së kur ti gjellë te avni së të gotën për me Aslan, s'ko dertë së kur te avni se për shemëll i dish qatët që jeni me të aktuar shumë i vjetër pa kim pos për shemëll shpesher qëtu biseta e mdojt pa e pse për shemëll më rana për mi kështë i nje, unë i kom kalu këto biseta për shemëll vëlla mu shtirë para një feme a di kur lariten ma shkujt kur të në mje gjuj kanë vetë beqarë dhe dojnë një larit në i femë dhe përbojnë kështë e sejmëna. Ja thashtë trupë, unë e kom një gjenëm, te... Sko le, rrënë që ashtu, sko le. Si ka një gjysore se fulla... Mëstanin, jo për nuk ka lidhe, më po keshë, po që... Unë e kom kur të mandronë dikur shemë, në i thamë aslan jam, sko le, sko di. Sko le, që dhe musëm të është kërkush në ebën. Shtjere që unë veqëm shtjere për shemë para një femë. Sot shtjere para një femë në veqëm i rëndë syna së e femë dhe me thonë që të beqy që e femë. Së përdi, në ashtale ashtë. Ishtë dhe bomi thonë femë në stropë, jetë qështu. Bodhë jëmë lërë amin me femë në pasha zotën. O, jëmë shkëpën, këmë të edhe rata femë në këmë bua ta. Po ishë budalak. Thuja femë në stropë, adon as dënë. Shnësh, zënë kjo ka tjetër. Pa mërë, yha. Yha, shnësh kujtë se ka puqa ki sa dush. Sa dush. Që unë e i martova dy copa për i kesh ishtë rëmë të asit, dy i mora, jo s'po mënit, djem të erit, mirë, të shnësh, të mërë. Po shkëtë atëm, të dy, jo, me 7 metra dhe drua lasë i vjetës në kam të që. Do më 7 gra, lo, jo. E, ti 7 gra të sënimi, në unë në mushëm i bo 5 metra dhe drua. Ti je i penalizum se ti shekon mëslimën e kështë pos drejta në mi morë 4 gra. A jem me një që apri i fësatu në kanon me një. A i kam tru me një, se njerë i kam pos
prifti edhe hoqë e shinkon biset, ta kësisa. Shinkon biset në sotë. E, mësë më idhëna se po bojë majgare për këtë po. Jo, unë njerë më po. Ta shtanë më mirë dhe thomë gjithë mund. Atë që jam i besimit katolikë, mirë dhe thomë me besimit mësliman shumë. Hoqën në të dovë, e kom shubin më të moshtit. Okej. E dhone për e gojë, thamë hoqë pa të bo katolikë se lëmë. Okej. Ullet hoqëja prifti me i ven, edhe tash e shohin një vajzë të kalu për hoqëja yhy, bob, kjo prifti, tha, e që e ka një anin sy. Tha, e o qka kuj, tha, që e ka një anin sy, kjo apet një 2-3 herë, tha, prifti super majt, tha, o hoqë, mu të reqim hongë se shkova për prifti, për fukusum që loj zoti me që lukë nga ta, që shkova. A basën, ta ka, së të s'ki ka i hekë o burë. I e rrëthumë si ta qelis dhe në elborë që i e rrëthumë kësë. Definitivisht. S'kem, pojmë shka dojmë na mujna mosilë, së pëlqenë, ja së pëlqenë kjo. Veç, dorën zemër unë në Gjakov nuk është që kom po bashkë që ashtu ekstrem të zhveshën. Po shra zotën, nërsa s'ki qëllu që e shpeshe, hadë e ditë veqjallë, shko ka shkullat e mesme në pashti, qashtë më rrashme që qafën. Po thua. Po po sot mund sot apo zor me gjet vajz. Se thoin vajz. Mhm. Për pora kanë qyr me gjet, për shembull për pora gjasa të reale, për me gjet një grup vajz janë kon 95%. Po. Si sot ka është e kundërta. E, sot për me gjet një vajz janë gjasa 95% për mës me gjet. Mhm. A hope ka të prish vendi më vonë? Definitivisht. Po ai kemi prish na njerëzit, nuk prishet vendi vet. Njerëzit e kanë prish. Po, na kemi prish. Kamera tek. Beso se ka herë më teket menja, po thon do më shku. Mu martu diku në mal me gjetë i çik që kemi në kamet. Bravo. Vesh ka kakosh ta sona kështu se mos po gjen ai sen. Po sa zotën qyra ditën në kort, ke kam hadre që i shkon një gjarë për në kort. Ja, vesh kur ta kom po në unën të mgjuj pikado ja. Okej, nëse exageroj, sa ti s'më skuadë një. Okej, ja, po edhe pak po shkojmë edhe na, pe presëm edhe na një, po shkojmë. Çfarë po bëj? Po të trajn, nuk të bëj trajn, nuk mbartu ti për trajn më zonë. Po ne u martova tash dy herë, do më s'kam nevojë një herë për një herë, desa vjen e treta, këshiru. Çiçi. Po po, ja ndën katër ona, kismet baba hoz, s'kam sa më të bëj. Çfarë hoz jam tan për mos pranë më mos kiman. Po mëre, këshiru më folëm me të, ndoshta jam ushi me anë, diçysh ta bëni vend. Ushi më edhe se më ndja për një ku ka zonë për këtë drejtë se dhe ka ju pasalti. A ne kur dush fjert. Vën kën sot. Çfarë thotë për këtë, ka e ja, kam vonë shitori, ka të bjen më avël. Çfarë gjë. Ja, si të ndrëni ju, me 7-8 këshyrëm tani, mirë puna, po. Po i kam shkon një mëjë majmallë, që a një në vejtë. Ajë, që e veqëllë dhe që në të umët, a ka zunë, është takë i një. Hajde. I shkon një katolik, i shkon hajtë. Edhe tash, për mja falë më katët, me i shokë mëslimat, e folë i thëtë, banë më mëslimat se po e gjëti falë më katët. Edhe banët mëslimare, ta mëse i shkon bo mëslimat që a vazhda dame. Ka. Edhe dish, tha, shkoj, tha, u që tha, te kuj dikna. O, mërmak, tha, mërk më arre, ishën se desh, e gjamis nuk e ditë rejni. Kun, unë për dhe me vërrejni. Qashtë të vështë, të më dhe mërk më arrejni, bashkë. Edhe unë dhe shpesh, aja, tha, ma ti shefit, se shefit me kom, me më tash me shefit, se punoj, nuk e di sa shef, po unë besoj, pak shef, ako që mund me konë si një prend. Sa mirë. Se, tash se pëtun, në emision ku ta rrëku kësh përdash një këmëthirë, ku ka lëzu një të kalume që e kom prej e tu për shemë, kom pas një të kalume shumë shtirë. Pra ta më pëtham që sot rri hepi 90% veç mi lërgu të kalume që e kom prej e tu. Qashtë. Bëllaj, sa të mojsh, ju, okej, të kalume po e po, po edhe përgjithësish për jetën e përdesh me dy vinë sajnët pozitive. Përgjithëta... Jo, jo, të janë i kalume në kur nuk banë me harru. Po, me përsërit nuk banë. E vërtet, po, është, esenca është që, po du me thonë të ajo, me dollë të ajo që gjithmonë jep pozitivitet se e fiton për veti pozitivitet. Që të është kitë problemë? Jo, gjithmonë më thosh, se kom sakrifiku për t'i ka në jetën, edhe nuk e ka t'i di lirë. Po, në sot, kom të një ku që është shumë, edhe për sot më njërë, që gjithmonë një mund t'i ku. Që është? Gjithmonë kom e luftu në jetën. Tam, që dej desa dhe pse beso avni që përmi 65% personat që e më rëthu, jëmë koni të rëthu.
keq. Edhe qaq se edhe këndosht edhe se dojnë edhe për me mbyt. Shok hauna, no. Po, dërzu nuk jam kur një ma zotit, nuk ka një mu ma dërzu. Bra. Bo, su dërzu, i fort, forca. I fort, fëqore, forca që t'mon është në bëgjitha. Pa, ishem. Oke, jam një se spes gas aty se marun të shojnë të gjutë. Oke, falemderit shumë, falemderit shumë që ke t'irë. Shumë jasë një përshëndetje shkurt. Pa tjetër. Pikës por e avni të përshëndes ty me gjithë familjen të apëne. Me bashkë shurtën që sushe dita se kështë i ju orin. Me dy jam anë tashë, zotni, që t'jemi në rejdo. A tjetën s'pes bulujim se për pete ore. Lese ore, ore më tha që këshyru, mja bojmë dyqysh. Hamamin. Ani qërë se për, ej, ti meri dy, ti moshë shërë meri dy, edhe më shkon shpesit për malove në dy gradë për ty, thirën vetë. Thirën vetë, qashtë dyqysh du t'mja bo. Qashtë dyqysh, që që jëmë kam juve do s'tavë me mësu. Shajtë me në unë, ne beqarë që e di në hollë e të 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 bashkëshortet tane. Bashkëshortet? Bashkëshortet. Qashtë, t'jemi në regullë. Se më jëllohet tjetra, jo për të shkanë, se kam problemi për vete, po më jëllohet. Po që jëllohet, mështë të të i përshëndes në dy bashkëshortet të mua. I të shola sa ma shpejtet, po përën. E, këqërë se vizish ka për ta, rruj që mësë rritë e rritë në mëjnë bashkëshorte, ose bon e të rritë edhe ne gjakovarë dë gjurë, ka një shkutu për një. Aj, me detaj. Të kalzova në e menën. Ja, dhe të më rrujtë, për që ta spalqona me ty me të bëndë dëstë mirë. E, për që ta bëndë gjakovarë, të lërgoj. O, zëtë, i vorti. Për që të desë kliotin në gjithë familje, drejtjorin bekimin, nga Amerika në gjithë familje, për që të desë Islamin, Lejlen, Teutën, Bler, që kjo Blerina Berisha. Oke. Po, që kjo Blerina jote dytë, u, ka po. Gjë jo kjo. Jo jo tita, më mo. E, janë gjithë përshëndetëm aty, e përshëndes këta Abisimin, e Frankfurtit, Dugajimin, e përshëndes gjithë nga Zema, a ka obonaj që si lujës për bëjës alajve. Kësë me të këshirë mjohën tjetër. E, shohë, asë që ty kime në posë. Veç, jo, më tjetër. E, kine e program me poezi, por zotë. Me poezi, ta shuajmë. Besoj që... E, lejmë rëbës. Mos po, nuk e di, po flasi me Klodin mos po bëna jo, se unë e kam bo një, dhe më thonë me poezi, ka qenë këgjajmi, po të shuajmë mos po bëjmë edhe një me poezi, ose bash me Klodin, ndo është ta e bojmë të shtunën tjetë, dhe më thonë që të shtunë, nëse... Dilën, po shënë edhe keko, vlo. Jo, na. Jo, për zote, kje ki gjena në vletë trujën zote ju. Për që da e dhe vëtëm e dilo u konë. Dilo më të përshemi e kemi. Një natë mirë, pra. Falemderit. Një natë mirë. Falemderit. Mirë në dëgjurë, që më misjon të ratës. Falemderit. Shëndet për ty e për të mirë. Falemderit. Da shkërmi që ishi me... Me dëgjuesin Armendit. Se Armendit 12.000 herë ma... Nga po jemrën, unë njerë i arroa, mirë është, s'ka dertë. A kemi edhe ndojt telefonat tjetër, studio, qka po thueni? A, qa po thuti? A, hajde, pak muzikë, që kjo instrumental i mirë. Lëjmë pak më prapovi, dhe iso vjen një telefonat tjetër. Studio, vjen telefonata tjetër, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, Resmije, si je? Mirë, faleminderit, si osë në përkazane. Faleminderit, mirë. Më gëzohem. Edhe unë gëzohem që ti po gëzohesh, u gëzohem shgjith jetën. Faleminderit. Cka ka të re? Me të vjetëra. Me të vjetëra, hani, më shonë në bonë edhe të rejetë. Resmija, u që kë, na, to. A të gjove temën? Po. Që da mërë mendja për këtë temë që po bisedojmë sonte? Po para gjekoj njerëzit shumë për veshën, e kjo vesh kështu, jo, ajo vesh kështu, e pe ajo ishë mlu, kje tjetra. E, ajo vesh në minis porrin, qëfar femë në ajo ashtu, a nej, knej. Pse kështu pëndodhën të në Shqipër?
O, gjithkohë shikoj mendimin e vet. Normal. Po. Po ti që shikoj mendimin tën? Për mendimin tëm, unë vishna si të më përstatët. Qështë të më tekët më të në vishna, s'ka ku shumë nëllë. Jo, vetëm e qështë më përstatët. Aha, okej. Okay. Po. Okej. Okay. Po, në ka ndodhë, të meshkujt për shembol, apo të pëlqenë meshkujt qështë po vishën, e femrat, apo? Apo kanë stilet mirat veshë sa heq? Po, disa po. Disa po? E disa jo. Qatë pengon ty të veshjet? Po, mu më pengon masë shumë të i bërë të me shkoj të pre këto pantula në gjonë që i veshin. Aha, ata që janë si repera, si rep, ram, brum, brum, brum. Okej, e të femrat? Për të femna të kanë mendimin e vetë këto, për mua nuk më pengon asgjë. Okej, okay. Nice. Po. Mirë, Resmija, që ka të dëgjojmë, kënë do të përshëndesim sote? E së pari përshëndes ty, Abne. Lëmderit. Përshëndesim Beke Mahesanën, të Zënganën, Arën, Klodin, të Otën, Pranverën, e janë të përshëndetën të gjithë të gjusë, e kërës të vdolej, dhe s'ka si zemrëm. S'ka si zemrëm, s'ka si zemrëm. Okej, dhe tjetë s'ka si zemrëm, se vdolej pas pak. Falemderis. Falemderi ty. Natën e mirë, ka të ofshi mirë. Natën e mirë, mirë dhe gjofshi. Tung, ishim me Resmijen miqtëdashurë, përshëndesim duke falëndëruar shumë për inkuadrimin e saj në programit e shërojmë martime disponim të mirë. Ndërkohë të vazhdojmë edhe me një telefonat tjetër rrjedhën e programit, edhe pse ora ka kaluar veç 00, po s'ka problem, do ta marrim edhe telefonatën e fundit për sonte. Ja i pari, ja i fundit, Caki. Mirëmbrëma. Po i shala bënë, se? Ja, bënë, që shpesha. Filimi i mirë, gjysa punës, dojnë. Mirëmbrëma, për shëndetje, mirë se gjitha. Mirëmbrëma, si t'kam, a u lodhe, që punë. Po, le, të najtë, pa. Najtë? A, ne, mirë. Pej najës. Dora, që shpo shkan? Dora, mirë, te i kësot një abë, dëse që përfëndon e gjitha. A, edhe i shala. Pastruhën, të rrugë, dhe të një vita që si kam, që t'im përstin. E, bravo, të kuf, që ashtu se... Se do. Po të dinë që po vjenë marë të një thonë që e këj karan në kërë, e zonë sëtë, e që kërë, e që të qërë parë. Po ka më këpotu për jeti, po hajtë mirë diçka më mërëm vesh. Da më dhonë një kafe për di gjithë që shë kena me pi, që kjo është të rasqeshme. Kur, që të ty, më e, ta kjes puna ku ka. Po sonde po flasim për veshjet, për stilin e veshjeve dhe për përgjithsisht për garderobën. Qa ta mërmenja, njerëzit apo vishen, apo parajikojnë në veshjen e tjetrit? Ja, për gjithmonë dhëtë më njësë për vete, sa unë. Nëse marrë shemër në qka veshë për mi, nëse qka veshë këto djerë, qka veshë është vetë, dhe të mështërë qka veshë në familjarëte. Në këtë e shumë rësi, në kjanë qa që dhonë mas modës, që këtë do që rrinë e lani drëjtë të dytë rjerë dite, rrinë e në pasyre shumë ato, si preferë e që sta. Bërëm të regu drejtën, që të është edhe ma, në dhanë, prisim ka rëllë që rosti dorës, po ka probleme dhe mi drullu teshat dhe më dhe më robët dhe shpesh, po mbi mi drullu njerë në 4-5 ditë për një atë. Shkohu i dorës, në malë me ato tesha që e kitë punës, i kitë punës në najtë në talë kënë i tira. E nuk të kërështërë, si ma shumë i përfraj tuto atë që dojnë trenirë ka, se sa framirë. Të e pas kemë kolaj me trenirë ka. Përgjësi në kompletët, i përrejmë mësë shumë të verës, zakonisht me shorëse, si në natë e ditë, dhe më thonë.
Po. Vare, që është edhe koha. Qështu që. Me trener ka rinë mas shlirti, po në kërkëthesh edhe tjetër nënë edhe në shorët se verës valoj knasësh. Iha, shlirim. Po ja, nuk ka lidhën edhe në familje kanë di vetën shështi se arsyra që nuk i blevën e familje ka të ashtë në gushta, sa mësë mujtë me nëjtë. Mhm, mhm. Në përmali bri, një njënë pak matë malë edhe është njëri pak qëtoj ma shkidhja. Po, po. Femrat përgjithësisht apo duket që po veshen normal apo kilët i nëj mendim që dikun e kanë huqka pak me shije? Arla im ravni. Se cili e ka atë veshën e vetë. Mirë jo, me thonë, se përpora ka qenë një kohë tjetër. Tash është një kohë tjetër. Okej. Po e do mi një qa do, qështë që pisho. Ma mirë mësë mi pohje, se po thu. Ma mirë mësë mi pohje, që po thamë. Ka që ato i kënële, ka një me një anë është mirë, që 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 Po, normal, e, no, pa e provu se lojmë. Po, interesant, interesant, një premi në gjesi, te në ura në tjetë në bromje, nuk t'ja hoqë. Po. Masë ura së tjetë... Ngarkes, ngarkes. Asë që kujshiva, asë një arës, asë kujnë. Ngarkes, është garante përgjithshme është ngarkesa. Gjë është shkova aty, ku është rritën që e kam, tha, ka problem Prishtina, shkove, të mendë që... Ka problem Prishtina? Jo, unë e kom me kujtesën për këtu është një kompani private. Aha. Po e ta e kom me kujtesën. Për pora ka që nëjë, po ta është me kujtesa. Po. Dhe shkolla të të është, po kom problem shumë e rjetin në gjatë bramjes. Mhm. Ta është në përgjësi, tha, po problem në bëqimi. A shako i dhe në bëqimi e rjetin. A po, ka problem, ka problem. E di, kjo të lashe ka qenë edhe kënej ka une. Për shkak të ndryshimin kur që janë të ndru dritat edhe që po i bojnë ose me solare ose këso leda që janë ledat bardh, ato e kanë një farë efekti që e lunë të ruterit, të modemi atë janë alë që është në ndryshimin. Këtë regullë, se gjatë ditës gjatë ditës shtylla nuk janë dhez dritat e bandera. Qashtë të vajtë të mërë që të shumë. Së po të kuptej, veç nej, se mirë, dhe shkom se. Këtë dhe të mirë. A, të kom letu mirë. Ja, tash, ata e regulojnë, besoj që mërana pak ditëve do të me të regulu. Pra, ishala, kur e posë se po mirë a vesh me ty. Me mu o kolaj, fundi a fundit, nas mirë në verdi sot Andresin, po. Jo, amonë, nuk e di, a këtë stanë mund si jam në tërë me numër, është me pare. Vja, është të lëshja që live stream i shkon prej të dhe më thonë prej sistemit telefonit edhe është pak e pa mundën me folënë në përmes telefonit, dëmënë në ndër prej live-i për me folët e në telefon. Okej, okej. Kështë që është nështë pej kur të regullojnë internetin. Po, kështë që. Mirë, ajtë një përshëndetje si në për të dhe një kongë për ti. Përshëndetje dhe dishtë dëherë. Po. Ty me bërë familje, një ashtu Klodin, drejtojt me kema Sonin, gjithë në të gjithë, ku do që janë, edhe Son të kom përshëndetje një kongë që aty ga një përshëndetje Alia, i kari të kjozë t'i heqë. He. Dy po dy, alo zemrë unë e jam. Alo zemrë unë e jam. Zonin të me për një. Dy po dy shi. Këshi i këmë ta djemët. Po, ti ujtë zoti. Amin. Alo. Okej, okay, alo. Qashtu? Alo është. A ne, të kërë folje për besë, shumë po kom zëshirë me gëtë në radio, po shko gëllitit. A mundësia kështu që e thash atë peloj unë në sante. Ska problem, mustani, ne këna me provu, sot mujna me u dëzju kështu, mirë, sot mujna, sot mujna, nuk jem gjemë bu. Falem në dhe që më bëhë. Falem dhere ty, falem dhere ty. Na, të në shnet. Ishim me cakin, mishtë të dashur, e përshëndesim dhe falendrojmë për inkuadrimin e ti në program i dëshirojmë marktimi dhe sonim të mirë, her pasera u dëzhëshim, her pasera jo, po, hajt ma, si në për të. Me që së funksionon rjeti, nuk im qame, po.
Kështu, duke që jemi nga fundi, edhe gradualisht duhet ta mbyllim besoj edhe transmetimin e këtij programi për sonte. Faleminderit që ishit me ne deri në këtë çast. Përshëndetje e veçantë për të gjithë ju që na telefonuat. Faleminderim shumë special për të gjithë ju që ishit vetëm duke na dëgjuar. I përshëndetje për gjithë ata që janë në dhomat e shkrimit nëpër çatet të ndryshme që na përcjellin si te Loverinia dhe në shumë çate të tjera ku është radio. I përshëndetje shumë e veçantë për gjithë dëgjuesit që na ndjekin në live stream në Facebook tek programi Notës edhe tek të gjitha rrjetet tjera sociale ku transmetohet ky program, YouTube dhe të tjera. Një përshëndetje tjetër për të gjithë stafin e radios, drejtorin Bekim Asani, kolegën Klodiana Vladi dhe nga Una Vëni Lugiqi. Një natë të mirë, gjumë të ëmbël, ëndra të mira gjithë ju që do fleni, e ju që do rini zhuar, do të keni muzikë të mirë në valet e radios, dhe ju që do të rini zhuar, shpresoj t'ja kaloni sa më mirë. Nesër një ditë të mbarë të suksesshme, e derin takimin ton tjetër, mbesni në mëshirën e Zotit. Natën e mirë.